Si që tha dhe Lerita, Liga Parë po shkon drejt fundit, kur jemi drejt fundit e kësaj lige, si në çdo ligë tjetër edhe këtu, gara sa po shkon e po nxehet. Ka pasur shumë ankesa ditëve të fundit, shumë ndeshje të fituara me rezultat zyrtar, si dhe ankesa nga skuadrat e ligës së parë për ndarjen e drejtësisë nga gjyqtarët në fushë. Për të filluar diskutimin, ne njëherë do t'i prezentojmë mysafirët të anë të ftuar në studio. Me neve si gjithmonë është Faruku. Faruk, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Gjithashtu, sonte me neve është edhe nënkryetari i klubit futbolistik të Fush Kosovës, Kujtim Arifi. Kujtim, mirëmbrëma. Shumë përshëndetje. Okej, si zakonisht, me neve sonte është Bekim Jusufi, Bekim, faleminderit, mirë se vjen. Mirëmbrëma, mirë se vjen. E kemi ftuar sonte kryetarin e klubit futbollistik Ulpiana, që bën pjesë në ligën e parë, zotin Jetën Gashi, i cili gjatë javës së kaluar u inkuadrua në emision këtu tek ne dhe pati shumë ankesa në referim, që do të flasim pak më vonë. Jetën, faleminderit për kohën dhe mirë se vjen. Mirëmbrëma, mirë se vjen, faleminderit. Nga ana e Liris, kemi ftuar kapitenin e skuadrës nga Prizreni, Robert Gjeraj. Robert, faleminderit, mirë se vjen. Mirëmbrëma. Faleminderit për ftesën. Patyshim, duhet theksuar se për këtë emision ka pasur ftesë edhe ekipi nga Drenasi Fernikeli 74, mirë po nuk kanë qenë të disponueshëm që të jenë prezent në studio këtu me ne për të diskutuar rreth këtyre zhvillimeve. Po, pra Alorik, ndërsa tani pa humbur kohë do të shohim edhe rezultatet që janë arritur në këtë javë në grupin A të ligës së parë. Vllaznimi dhe Trepça 2-2, ANN dhe Rilindja 2-3, Feronikeli 74 dhe Drenasi 2-0, Feniksi dhe Rahoveci 5-3 dhe Liria me Isogun 5-2. Tabeles i prind Feronikeli me 50 pik, 3 më shumë se Liria që gjendet në vendin e 47, më pas është Feniksi me 43, Isogu 36 pik, Rilindja 1974 me 31 pik, Trepça me 30 pik, Rahoveci me 30 dhe Drenasi po ashtu me 30 në pozicionin e 8. Në pozicionin e parafundit është ANN me 25 pik dhe padyshim e fundit dhe tashmë pjesë e ligës së dytë është ekipi me histori të madhe në futbollin kosovar Vllaznimin, i cili edhe zyrtarisht tashmë është bërë pjesë e ligës së dytë pasi që kanë mbetur vetëm me 3 xhiro për të zhvilluar dhe ka 14 pikë më pak se ANN-i që renditen në pozicion e parafundit, pra në pozicion 9. Një gjë që vjen të theksohet është padyshim një gjendje e rënduar që përkallon klubi Vllaznimit dhe këtë po e shpjegon më së miri fakti që tash tutje do të jetë pjesë e ligës së dytë. Ndërsa tani vazhdojmë me rezultatet e xhiros së 24-të në grupin B, Vllaznia Pozhëran dhe Rami Sadiku 2-0, Arbëria dhe Dykoriku 2-0, Fush Kosova dhe Kika 3-0, Ulpiana dhe Vjosa 3-2, si dhe Vushtria e Flamurtarit 2-0. Shumë gole janë shënuar në ligën e parë për dallim Lerita se në Super League që kishim gjatë kësaj jave. Okej, me sigurisht ka qenë gabim teknik e rregullot. Tabela si prim Fush Kosova me 55 pik, Ulpiana është në vendin e dytë me 49, Vushtria 40 pik, Flamurtari 39, Vjosa 37, Rami Sadiku 25, Kika po ashtu me 25 pik, Vllaznia 21. Për dallim nga grupi A, në grupin B, lufta për mbijetesë vazhdon ende, pasi që Dykoriku dhe skuadra nga Lipjani tjetër Arbëria kanë nga 18 pik dhe sot kanë zhvilluar një ndeshje, siç e tha edhe Lorita, që ka përfunduar me rezultat të barabartë pa gola 0-0. Pra këtu vlen të theksohet Lorita që lufta për mbijetesë vazhdon edhe në xhirot e fundit, ndërsa e thekëm më herët në grupin A e Vllaznimi vetëm ka rënë në ligën e dytë. Po pra Lorik, ndërsa tani do të vazhdojmë me rezultatet e tjera të ndeshjeve të xhiros së 31 në Super League, të cilat janë Drita jo, dhe Ferizaj. Më vonë Lerita kemi Super League më vonë. Po nisim një diskutimin të flasim për ligën e parë. Pastaj dalim tek Superliga ku do t'i kushtojmë si zakonisht vëmendje në fund si që diskutojmë çdo javë. E nisim diskutimin me panelistët tanë të përhershëm, Farukun e Bekimin dhe pyetja por Faruk dhe Bekim vjen për të dy. Si po ishin këto zhvillimet e fundit në ligën e parë? E dim që është një interes ndoshta më pak se në Superligë edhe nga mediat edhe nga të gjithë futbolldashit. Mirëpo ka pasur shumë ndeshje të fituar në tavolinë. Disa prej tyre ka fituar Fush Kosova, por që është zotnia e tyre pasi që i kanë gjetur problemet tek skuadra të tjera, si dhe ankesat të tjera në ndarjen e drejtësisë. Fillimisht ndoshta nuk është edhe detyra jona, por është një kritik për gjitha televizionet të ne që funksionojnë sepse gjithmonë jepet theksi veçantë Superligës, se unë e kuptoj, është e kuptueshme, por mendoj se
është desht një vëmendje të i shtuat edhe ligës parë, sepse ndoshtë edhe ligës edhe ma tërë se ligë e parë, nuk është humbje kohët flitit edhe për këto liga, sepse pa këto liga, ndoshtë edhe Superliga nuk ishte me qenë në nivelin e mirë, sepse edhe liga e parë dhe liga e dytë kanë ekipet të cilat ndoshtë edhe kanë qenë edhe në Superliga para një kohë, kështu që është mirë mi dhonë vëmendje çdo herë edhe këtyne ligave. Nëse flasëm, për normal ne kemi përcjell edhe këtë liga, se jemi këtu edhe duhet të përcjell pa tjetër. Nëse nismi që ishëm nga fillimi, mendoj se në grupin ku bën pjesë Fush Kosova dhe Ulpiana, me qenë se janë aktert prezent këtu, mendoj se që ishë në fillim, më në pas pytë më dikush, unë e si favorit e kumë po avushtrin edhe flamortarin, e një prej konkurentve kryesor si mas menimi tem e mbos të asona që kumë po për menimi tem ka qenë flamortari, pastaj normal edhe Ulpiana edhe Fush Kosova gjithë. Në bazë të prurje apo në çfarë është bazuar kjo? Në bazë të lejtore të cilët ka marrë flamortonë, mendoj se ka pas ekipin më të mirë. O gjatë rrugëtimit, gjatë kohës, atëherë lindën disa probleme edhe më së miri kanë shfrytzuar domthon këtë aspekt të Ulpiana edhe Fush Kosova, këtu më së miri ka shfrytzuar Fush Kosova. Sa i përket asojna që the, në tavolinë, unë menoj që çdo kundërshtor, kur e ka një qëllim normal që i rrin ka kujdes sa i përket rezultateve edhe aty në problemet të cilat kanë shfaqur, por unë mendoj që këto probleme janë të vazhduar në vazhdimësi edhe këto probleme por mund dalë njëherë për gjithmonë, duhet unë mendim jam personal po them. Në vitin 2023 ndodhin këto gjëra, unë mendoj që janë të pafalshme. Por përderisa nuk ka ndonjë mos dëshkuese më e fuqishme, edhe për deri sa ekipe vetëm ta humbë ma ndesh edhe mos të marrin masa diçka tjetër. Kush duhet t'i ndëshkoj këto? Unë mendoj që federata duhet më ndërmorë. Nuk ka logjik më në humbë një ndeshje në këtë vitin 2023 pa thamë, për shkak se një lejtari ka 4 kartona, apo një ekipe bën gabim 7 minutë 20 sekundet e fundit, shtenin një lejtar i cili nuk i ka bën 24 orë, të cilën e din shumë mirë që nuk ka drejtë me futë në lojë. Nuk ka logjikë dhe për mendimin tim është e pa kuptim ajo që ka ndodhur Ulpianës në ndeshjen me Fush Kosovë. Sepse shkosh të luash me një konkurent direkt, ta fitosh ndeshjen në fush dhe ta humbasësh për një gabim i cili asesi është i pafalshëm, edhe është, unë mendoj që ajo i ka kushtuar Ulpianës ndoshta Fush Kosovës, se është 6 pikë larg Ulpianës. Mendimi jam është se këtu nuk lënë me kuptuar hiç, veç është me kuptu se është amatarizm total. Por deri sa, një Ulpian, këqyrë me i në Superligë, edhe ti bën një gabim, po, amater, kjo për menimin të amë nuk donë shumë fjallë. Okay. Në onën tjetër, Fush Kosovës, du të mja onë dorën, sepse e ka posë një qëllim, edhe i ka shfrytzuar gjitha mundësit të cilat për me fitu në djeshën, për fitu pikat, okay, për me qenësët në vendin e parë. Okay. Tash, nuk pëdu me lënë fajtor kush është fajtor, sepse normal unë nuk e mbroj asnjëherë askën. Kryetari i klubit është këtoj Ulpianës, që mas shumë i ka kushtuar këtij, se kë duhet mi mbledh gjitha ato mjete, gjitha ato gjonat për me ecë ekipa përpara. Por normal që kë ka pas njëri kompetent për atë punë, edhe është paguar për atë punë për mikqyr këtë punë. Nuk mundet kryetari i klubit mikqyr të gjitha. Por tash kush e ka fajin nuk po duam e hi. Okay. Po do të thas në aspektin administrativ që jeni shumë larg, edhe nuk duhet më ndodh në asë një ekipe, e në veçanti një ekipe cilë e ka qëllimin të inkuadruat në Superligë që nga ndodhë okay. Ulpianës. Okay, të marëm ka një mendim, pas taj shtjelohemi në debat. Po ju bekem, si keni parë këtu zhvillime në ngjarjet e fundit të kësaj kategorie? Mirë, Faruki e dha një kronologji në përgjithësi, se si është Liga A dhe B në Ligën e parë, grupi A dhe grupi B, u mendoj se këto gabime ndodhin, po ndodhin ato ekipe marrin dënimin, sikur siç ka qenë Ulpiana. Rasti i Vjosës, mendoj se edhe në të kaluamën sipas disa informacioneve është që kanë përdorë këtë mënyrë të lojtarëve të rinj të cilët i kanë përdorë, po gjatë të tjerë nuk janë anku dhe e kanë mbetë rezultati i arritur në fush. Tash nëse shikomi në retrospektiv se cilat kanë qenë ambicjet e ekipeve në fillim të kampionatit, atëherë del të shihet se shumë hiç 2-3 ekipe të cilat e din pse qëndrojnë në ligën e parë, shumë ekipe dojnë dhe kanë dëshirë të futen në Superligë. Po pyetja është se me çfarë ambicie, me çfarë politika apo strategji ata, edhe nëse futen në Superligë, do të mbjetojnë. Kemi raste që edhe në të kaluarën shumë ekipe të ligës parë
janë fut dhe nuk kanë mundur të qëndrojnë hiç Malishevën në vitet e funde e cila ka kriju një stabilitet, për ndryshet e tjerat nuk kanë qëndru dhe automatikisht në vitin tjetër kanë rapi ligës. Ndërsa këto dukurit e cilat janë arrit, mendoj se si cilin me rezultatin e vetë. Ulpiana, emer Vjosa, patat e cilin e tha Faruki, në mendoj se komisionet duhet të jenë më me dorë të hekur dhe jo vetëm të arrijet ajë rezultati par forfejt 3-0, por mendoj se duhet të heken edhe pikët. Veç kjo na vedisan. Edhe? Po, derisa nuk vedisuemi na vekem, po. Atëherë ekipet pe din që veç e hupë që andesh edhe nuk duhet kur gjo ma shumë. Për derisa nuk ka dënime ma të rona, kjo ka me vazhdu. Ka hupë pikët. Po, anë? Kërë është përshtuar syje, na i miron ligën e dytë. Kjo është Kosova, për shkak të Kosova, kjo shkon ke punë. Me çoron Ligë 2, domethënë ka investuar, po ka marrë mësim po shkollë. Edhe ka investuar në administrat, njerëz të ri për mi përcjell keq këto far xhonash. Edhe fola vlen presidentit edhe njerëz aty në klub, na domethënë jemi kanën me syçel të krejt klubet, pa dallim. Nuk e kemi bë për çfarë Ulpiana ose çfarë është Vjosa. Përderisa se ne kemi bë se e duim, abdim klubin ton, edhe kemi çef për me kallëzuadin. Jo, kjo është punë. Jo, se ata njerëz të cilët keni drejt plotësisht. Jo, ata njerëz të cilët punojnë edhe mirën me këtë punë, mendoj se duhet të jenë 24/7 të përgjithshëm për punën, se një gabim i vogël ty ta lën mos inkuadrimin në Superligë dhe gjithë ato investimet të cilat i bën ato shkojnë dëm. Domethënë, po tek ne zakonisht edhe sekretarët i kryjnë do role të tjera dytësore dhe ngarkohen, nganjëherë bën edhe trenera dhe harrojnë që ata duhet marrën me protokoll se brenda një ndeshje lut kushtimisht shtunën apo dielën dhe tash ki tan javën kohë ti ta analizosh dhe të shish se kush apo cili lojtar ka drejt apo nuk ka drejt lund. Domethënë kjo është gjë shumë e thjeshtë, apo ekzistojnë sot edhe mendoj se edhe komisionet apo janë edhe zyrtarët në Federatën e Futbollit që ti automatikisht mund ti thersh dhe ata të japin sakt informacione se sa lojtari cili është i ndëshkuar, cili ka drejt loje, po kjo do të çojmë për çdo jo me email, domethënë në secilin protokoll. Jo, përderisa klubet e dinë që nuk kanë ndonjë mos ndëshkuese, ata edhe ndoshta edhe neglizhojnë këtë punë. Apo kupton? Unë nuk po them që ka bu me qëllim se me di që ka bu me qëllim dikush e tham. Po ka ndoshta që bota pa qëllim. Do të bëhen me qëllim lëshimi të tillë. Po ndoshta bota edhe me qëllim sa e din që çfarë dëshë ka humbur dhe kur gjo. Gabim më pas ai ty plejon me mendu që është më s'është bë me qëllim. Do të thotë nuk ka mos ndeshkuese ti. Ndodhen edhe në Evropë. Ka ndodhur, ndodh ndonjëherë. Po për 3-4 xhiro më ndodh. Kjo është pak vesh në fund. Pse po ndodhet veçmonë? Pse s'po ndodhet 3-4 xhirot e para të kampionatit? Jo, në fillim është se nuk është vëmendja shumë e madhe. Domethënë, Fush Kosova ndoshta ka shumë unë sa kam informacione apo Ulpiana edhe me Vjosën se është përdor gjithmonë i lojtari i cili ndoshta ka luajt edhe më herët, se kam një informacion, po nuk jeni anku. Po tash, me qenë se është fundi i kampionatit, ekipet janë shumë të fokusuara dhe gabimet e vogla hekim prej garës për inkuadrim në Superligë, atëherë vëmendja është më e madhe. Se për shembull Ulpiana e ka mundur Fush Kosovën, më zgabofsha. 3-0. Tash, po të kishen Fush Kosova në vendin e 5-6, unë se besoj që e kish analizuar shumë protokollin apo nuk ish marrë me këto detale. Po meqense janë në garë dhe janë drejt për drejt, atëherë duhet me shiku anën tjetër. Po ajo nuk është domethënë nuk është diçka absolutisht jo. Media me tavolinë, shkëzova tavolina, po kupton se secili e don klubin e vet dhe ka çef me çu avdin përpara, kështu që nuk është tavolina. Jo, po shkëzova shumë keq. Tavolinë ka ra me tavolinë e don me Nëse kishte vetë në fal vetë sekond. Nëse e hub luajn atë ndeshje. Nëse e dinti që skidhet me stilin tonë, po e bën 24 orë. Edhe e fut në ndeshje. Kush nëse bëm nëse e din që kemë humb ndeshjen, edhe kimu dënuar minus 6 pika apo 9 pika, të garantoj që nuk e bën ato. Unë Faruk, apo nëse Faruk, nëse ti apo do më ndëryj çto Faruk. Po, vetëm pak. Unë me drejtorin e Vjosës në Federatë Bashkë na kon. Tham rënë 24 orëve, ai e di ke mirë. Po kjo fjolla mrena 24 orëve, shka kupton ti Faruk, për shemë, 12 deri 12. I shkoni këtë shkuptim që duhet nashta me edhe mi kuptu. Qërë se... Se është fillimi dhe përfundimi. Nuk po merë ke fillimi ndeshës, po po merë ke përfundimi ndeshës. Se veç fjolla Faruk... Ta shpo ndryshe që në regulore dhe nashta kanë mujtë këtu me pas këtë shkuptim. Regulore të ndryshojnë. Regulore të ndryshojnë. E qësh, tash...
A Vjosa është anku edhe në komisionin e shkollën e dytë komisionit, me sa kam informata për këtë ndeshje. Tash nëse llogaritet kjo përfundimi i ndeshjes, a mund dalë që pikët të rikthehen? Jo, s'mund. Se një gjys kanë luajtur, tre kanë luajtur ekipe, apo domthon përfundimi i ndeshjes apo fillimi i ndeshjes ekipës sportore ka kopat litorin. Edhe është një ka u. Ku po pasum 3-15. Gjithë ndonë ku e ka humbë lojën. Po 3-15 po po i bie me të që futesh ti. Ani dhe ka humbë 3 ka filluar, është protokollu i alitor, është ndeshja humbne. Okej. Po mua më shumë bën bën përshtypje çysh ka hija në fund 1 minutë. 20 sekonda. Jo 1 minutë fund, 20 sekonda. Po pse ka 20 sekonda, nëse ka ndosht më avon rastin 20 sekonda. Mund të jetë çellëm shumë me çdo të tillë. Për 20 sekonda. Të bëhet me çellëm që ose ti shoh. Me thon drejtën në këtë grupin bë shumë pak e përcjelli. Po. Mirë, po me shtyl lojtarë 20 sekonda, përbes nuk po mduket edhe pa hire që e kanë bërë. Unë po mënona me arsyna të mënimin veç sikur. Nuk po thon me qëllëngjme, po për 20 sekonda me shtyl lojtarë të tërë. Po do të dosh mjafto në rrugë. Do të shkoj fortë, fortë domthonë që është gol diçka e qëllëngshme, janë ordin organet, edhe i çojnë. Po. E vani nuk ka nevojë me spekulu. Jo kujt, jo po. Se spekulimet aty në futboll janë evidente në xhirot e fundit. Po tham ish se te nan kofe aty po ashtu ky, ashtu ky, ashtu ky. Po ky kesh kuptimi, fillimi ndjes dhe përfundim ndjes me të vërtetë shkon se do marrë kish pas problem në ekip çështë. Nuk e kish pa ditë. Është më me në më farë mënyrë më arsytue se ndoshta ka pas këtu kesh kuptim. Po kupton. Nuk po tham se kanë bënë me qëllim. As pi tham atina, as tina, po tham. Por derisa kujt na nuk e dim që nëse hub ndeshjen, edhe kimu dënu minus 6 pika, na nuk kena më vitesua. Na nuk kena më vitesua. Kur e dim që ka me hub ndeshjen, edhe kimu dënu 6 pika, unë jem shumë ai vëmend shumë, edhe shumë ai kujdesshëm i kqyr se e di çka mpret. Për drejtë sa unë në që veçat ndeshje hupi, unë më mësë me kone edhe kujdes shumë shumë. A di që shote në baro në klub? Zotri Arifi, diri tani u komentua, do me thënë, loja e Fush Kosovës ndaj Vjosës që ka fituar me rezultat 3-0. Si u komentoni ju këto fiture të shpeshta që pëndodhin tani? Fiturën në tavolin janë të ëmbla, se Abdul nuk lodhë është feq në fush. Edhe fal një administratë që kemi shumë të mirë edhe të këfjellë, edhe do mon, jemi këtu ku jemi. Na, do mon, si Fush Kosovë, jemi hynësu me 9 pikë para 2 vite ose 3 vite, edhe kemi rrallë një ligë ma pushtë. Ta shfati Vjosës edhe Jolpionës janë që nuk ju kanë morë pikë edhe janë këtu atin ku janë. Ja, këta ndodhe me vështërije, si ju kanë morë pikë tas. Vështrisë me neve kundër Albrisë, e njëjta konë, su dënu asni pikë. Ne, se unë po flasë për neve që në kanë morë pikë. Edhe kështu që tavolina 2023 është evident, është shumë mirë. Jo, së mirë. Ka reagim nga treneri Vjosës, i cili pas pak do të inkuadrohet në emision për këtë qështje, dhe zoti Koshi, po të diçka me shtu rrëth federatës, rrëth qështjes ma herë që u diskutu? Jo, rrëth federatës jo. Federatën nuk mund me përfshiju ne, unë kom mankesat të referimet. Edhe mendoj që problemi kryesur pëse Olpiona sërë dhe në parë janë referimet. Për këto kom edhe fakte gjalla shumë. Mund vje kesh, po s'kum full, po kërë u të prunë mo, e pat me flamotarin qëfar penalti për referuet, aja është hajgare. Me Rami Sadikun, dy penalti klasike, i kam këtu në qizirë. Okay, Parë se dalim të e pjesat, klasim për këtu rezultatet zyrtare, zërëme, për pas taj do të diskutujmë për këtu brengat e tua. Po, nisim të këtë tim, përshka që do të kemi edhe inkuadrim direkt nga të njëri Vjosës. Në regull. Na për lojnë që nga u me Fushë Kosovën... Ma herët, Faruk i tha që është amaterizëm, a i lëshimin që i keni bërë ju ndaj Fushë Kosovë? Ja, unë po thëmë që drejtori jonë e ka bo punën edhe sekretarit, është shumë profesional është në atë punë, është shumë i zoti, ka ndodhë një gabim teknik, edhe e di, kështu garantë që se ka bo me qëllim, së mujme akuzue, se neve na më s'ta bëjshëm atë gabim, na ishëm vend pare, edhe ishëm shumë ofër Superligës. Na e kishëm, po thuj se Superligën shumë ofër. Nuk mujme akuzue, dhe me thonë që ka ndodhë në klub tonë, diçka me qëllim. Ka gabu, e ka morë përgjithsinë, ka dhonë dërheqje, nuk u konë e letë me dhonë dërheqje për Morotin, se u konë një punëtur shumë aktiv në klub. Pas këti gabimi që ka dhonë dërheqje? E ka morë përgjithsinë, e ka dhonë dërheqje direkt, bile, me thonë drejtin, e ka kojtë si thmi. Shka së pajtuna, lojnë me Vjosën, Fush Kosova Vjosa, së mujmë pajtu, nësë një mirë dhejqë, pësë së mujmë pajtu. Pështin, 50 sekunda në fund për u plojen, mund vje keq, po unë për vetës
S'muj më pajtu kur me këtë rast heq. Këtu... Ok, ti po mendon që është e qëllimshme një gjë e tillë është bërë nga ona e Vjosës qëllimisht, apo ku janë ato aludimet tua rreth kësaj që s'po pajtohesh? Po s'po pajtohen se Peshtin. Po çfarë arsyetime që s'po pajtohesh? Në fundit edhe pe hub lojën 3-0 të fituë, domethënë s'po pajtohen. Por ata nuk kanë qenë një uri për shkak të që ka qenë pjesë e ka qenë një uri se unë thash, okay, nëse ka qenë pi bjan që ka bërë qëllimisht. Se dyneve që drejtori ma ka bërë tha e di ligjin bile ma ka çu në Viber tha, këqyre tha nenin, edhe më tha, mrena 24 orëve, na këna posë drejt, e tasht, a ka bo me qëllim ajo, a e ka dit, ligjin e këshin di që mrena 24 orëve zgudzon, tasht, qysh ka ndodhë, qysh ka shtin. Këtu po, ki ka morë gabim ajo, nësë fillimin dhe, se nuk po merke fillimin, po merke përfundimi. Qashtu? Dhe mon, nuk po merke fillimin ndjeshtë, se realisht, nuk nëse kanë lujt 1.30 juniorat, njëzit ka lujt ekipa në ora 3. Atëri bjen që 24 orë. Po u merke përfundimi i ndeshës. Domthon përfundimi i ndeshës i juniora. Domthon e ka kop mas orës 3 e 15 është kryen ndesha, gjë që i bjen që e ka kop 5 minuta fundi ndesha, djalin e ka kop për të gol. 5 minuta. Protokolli figuron. Se figuron protokoll. Kjo domthon është ka qenë mosmarrësh. Unë këtë aspekt i arsyetoj ndoshta në një farë mënyrë, apo kupton? Se ka shumë gjë nga. Po, se mund të kemi një kohë apo kupton? Pikrisht drejtori të njëjtën e ka thonë. Unë tha e këtu mbrëmë e shte katër urve. Këtu mujna me arsutu, sepse mund me punë këtë shkupte. Mund me punë këtë shkupte. Po, mbrëmë e shte katër urve. Mbrëmë e shte katër urve. Këtim se kuptu ashtë një gjithë e tjilë. Po jo, mbrëmë e shte katër urve. Ka kushë mërë të informatat që a i ka qenë pjesë dhe juniorve dhe më pas kaluat. Drejtori në sporteve kemi këtë gjë spikat në që të farë elementesh. Dhe më hëna dhe ka për cilë emnin si uhi aty. Edhe ka këshyrë ku ka lu qysh. Aldina ka lu dje në fakt. Po. Me juniorët, e ka po që ka lujtë në dje. E kemi bo ankesën, si pas njenit... Ska lidhe, nësi përmërë, okej, ska lidhe. Edhe pik t'i këna marrë, nuk hodhë kur gjot kjesë. Pas ka që dikush protokollën e juniorve? Dikush që pas ka lajmëru këta? I pas ka lajmëru dikush, e s'ka mujtë me ditë. Kogja diçka strikte, vish dësh me pas shumë informacione për mi ditë të... Po ndo shtavë janë bërë të informuar. E kemi në lidhe direkte Lotrim Prasniqin, trajnerin e Vjosës. Lotrim, faleminderit për kohën dhe që ishë të gatshëm të inkuadroni dhe për drejt në emision. Po aludot, besoj që po më dëgjën? Po, po. Ok, e besoj që shumë shpejt nga regulojnë edhe këtu në studio me dëgju Leotrimi, pasi që nuk për mundim me dëgju regjia nëse ka mundësi. Leotrim, palu do të në studio që një inkuadrim i futbolistit në fjallë është bërë i qëllimshëm, ta mund të ndodhë një gjë e tillë dhe të jetë një lëshim i qëllimshëm, apo i pas qëllimshëm nga klubi Vjosës? Qëllimisht, i përshëndes gjithë atë që jemi në emision. Më vjen keq që dikush menon që është bërë me qëllim, më ardhin atë mendim dikush që një trener ose një kryesi e hub lojën me qëllim, për mendimin tem është deklaratë e ullë dhe nuk është serioz dhe më fol në publik këtë gjëra. Dhe ju siguroj që ashtu si në ka thonë federata, nuk është që hu ploja shkako që hu letari 1 minut ose 2 në fund, po që është fut në protokoll. Gjëtë që nuk është i rapor që ju vetëm na, o dhe klube tjera, luj 24 orë. Sëpse në regulore nuk procedur, nuk shkruhet kërkën që 24 orë fillim apo mbarime. Kështë që më vjen keq për Robertit, që është letar që respektoj shumë, që ka u bagasht ma futbol të Kosovës, edhe thët se pa ka shumë edhe mnje, edhe din që edhe në besë kërë më gënë, nuk kanë do Lotrim Prasniqi në odheq asë në lojë të lirume. Nëse del një klub, një kërësi, ose pështor të mi, ose letar të mi, që thët që unë nuk më odheq lojë të lirume, atëherë unë nuk më gjëna më me futbol heqë. Lotrim, ku ka qenë nga tresa juaj përsa i përket futbolistet? Ku ka qenë nga tresa juaj përsa i përket futbolistit? A e keni ditur se ka qenë pjesë e juniorve? Sigurisht që e ditë, dhe është letarja, unë në servis ato. A e është letarja, ma të nalit që dhe këtë ka lume, që ka të rogë. Mirë, po ku ka qenë nga tresa juaj? Kur kënë njësë. Në ashtë e këna ditë, këtë Kosova ka lukështë, jo e zhvjosa, 24 orë ka lukët
edhe kur kom qenë bis, 24 ori këna vërdhjet, këna vërdhjet, këna vërdhjet njërve për në ekipon. Oj, nuk është përdorur si ankes nga klubet tjera që ta fitojnë ndeshje me rezultat zyrtar? Nuk e kanë ditur klubet tjera këtë regull që ekziston, apo? Unë nuk e di, e kanë ditë. Okay. Unë dhe vetëm një sigurëj në pasërtin e klubet tim dhe vetë time. Okej, okay. Roberti, po do më tu për gjithë që për atë. Okej, vesh ti moment, vesh ti e përfundon, vesh ti e përfundon, vesh ti e përfundon. Vesh ti e përfundon. Edhe me bu lafës mas leti. E me atënu të gënë a personalitë. Jo, në këtë lesë, s'po folje mas në letë. Jo, nuk është e një në atëve alëndime. Leo, mas por, a mui mi përgjigjat me prej dhe në fund. Po, falj, falj, Robert, falj. Mas por, ti e din që të një fort mirë dhe ti mu që shë e thajnë fillim. Unë e kom respekt shumë të malë për ty dhe vazhdoj me pas dhe në fund, dhe ku s'lujë më futbol, edhe problemi o që unë nuk thash që ti e ki bo me qëllim, sëpse ti e trener kanë mujt me buat atë klubit, unë e veç aludova, nuk thash që mundet më konë me qëllim, edhe nuk dyshoj kur njët që ti mundesh me bo një san t'il, të t'njof ty se për punin që e ki bo edhe në besë, sidomos në besë, edhe i fort mirë. Për punën që e ki bërë dhe ta një karakterin që e ki. Mi po kam ujtë me ndodhë pa hiri ose rasisht për një antarit klubit juj, sepse mu po më do këtë qyshe që dishme, qysh Fush Kosova mujti me morë vesh që se paja që dikush për të kodën e juniorve, është e pa mundshme me ditë këta. Sa do qëfar dush drejtori me pas të në klub, është e pa mundshme nëse dikush nuk ja ka spjegu këtë sen që i ka ndodhë. Edhe aty, për aty unë e pota, se për kaona jote që ti e ki bo me qëllim, ose ki lujt e ki urdhesh të ndeshe të leru me, nuk ka shansë une me menu një sen t'il, sidomos për ty. Për këtë botë nëse menoj, sidomos për ty nuk menoj. Sepse e di fort mirë dhe probleme që i ki pas ma erët edhe të junior të Prishtinës që ki dal publikisht që nuk i të liru, ndoshta edhe me intervenu dikush për një lojtar ti me fut në loj, e për ato të respektoj shumë për ato gjeste që i ki boti, kurse nëse ku menu diçka që i ki bo me qëllim për këtë rast, nuk ka shansa me menu në ato. Vetëm ndoshta mos qeru për këtë pjesë, sepse s'është e vërtet që edhe nuk menoj, asë nuk është tine për kry që është bo me qëllim për e onës tonë. Okej, okay, Robert, a e mbje, sepse mu këto gjëra më pengoj shumë, se jam mundu gjithmonë me qenë korekt edhe me qenë i posën për mëtë Kosovës, me kryu një identitet pasër, kështë që momentin që a lëtu të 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 nërë integritetje profesional edhe personal do të më ragu. O dhe të respektoj, di që fa vjolli je, mirë po një kësha lutë, jo vështë këtë misja, po në emisione shpjera. A lëtu atë pa kur qëfar pa kur qëfar prove, pa kur qëfar të shpje. Edhe që është edhe të emision në zë listatur që s'ke në prigu. Nuk po jetë, përkohar, përkohar, me thëm të përkohar. Leo Trim? Unë e parëm. Me të përshëndet, s'po të përshëndet dhe aqyush duhe se e dim si njemi edhe e din qa që ta kemi respekt një unipitetit, po po më vjen që di që po thue, po kapësh për ekipe tjera, kanë lujtë dhe tjera të ekipe më ranë 24 orëve. Po qka të intereson t'ja kanë lujtë, anë s'kanë lujtë, te e din regullora nuk ta lejon me shtili i tonë më ranë 24 orëve, mi lujtë dy ndeshe. Unë po thon parot që kanë lujtë, nuk po fonë. Po letja kanë lujtë, s'kanë lujtë, ç'është tjetër ti e din rregulloren që s'ki drejt. Jo. Domthon ti s'ki se ki drejt rregulloren, ata të tresisë kanë thonë se ki drejt, ti ke fut lejtorin e ke hub ndeshjen. Ndeshja hub. Është gabimi juve dhe doni më pranue. Nash me qëllim, nash pa qëllim. Kë domi është i njëjtë. Ju i keni hub pikat. Farok. Gabime në dorë. Po, nuk lejoj që dikush në bon e ka buë treneri me qëllet. Ja, ja, na nuk thamë treneri. Ja, na nuk thamë për treneri. Para këtë lutë, na. Leutrep, unë e thash. As thash treneri, thash mënët edhe kërësia, mu i thash i arsytojnë një aspekt, sepse ishtë një keq kuptim. Filime dhe përfundimi ndjeshës, edhe unë nuk e kumdi. Po të regoj drejt. Këtu ka mujtë me posë keq kuptime. Për ndryshe. Edhe lëjt e kalumë, i kemi lëjt që të farët. Ja, ja, nuk di. Tjetër, që pëthojnë, Roberti, përdojtë protokolli. Protokolli në Fush Kosova e ko obligim e këqyrë. Se, që për ju ka të regoj pëse ko obligim. Une, Fush Kosova, Vjosa dhe Istogu, jena me junior, une në mëjetë, ndikën e por, 4 ekipet e cilat jena konkurent për me i në Super League. Fush Kosova, pa tjetër që e ko obligim i për cilë protokollat juniorët dë Vjosës. Sepse është konkurent me Vjosën, me Ronin edhe me Istogun, por mu i nënkuadru në Super League. Kështu që këtu nuk ka dyshim që Fush Kosova, edhe une i për cilë, edhe une e ku mori lojnë Vjosës vjetë, lojnë e funit atje, e ka shtili i torën me 4 kartone, edhe une ja ku mori pik të juniorët.
Edhe kë gabim do mon kanë dorë të ju. Edhe 8000 kanë dorë. Edhe te juniori keni futur me 4 kartona. Okej. Do mon nuk është era por. Është mirë me kon vet kritik, edhe mu vet mu ul te shtëpia me kshir pasyre veten ju. Me thon ka dalet se na po bujm gabime të cilat po na po na përcjellin vazhdimsi. Edhe te xhenote, edhe te ekipa e por. Por derisa nuk bindni, që jeni gabim, ju keni me vazhdu të njëjtën në rrugë, prapë keni me gabu. Faruk, kjo mirë tregoj, edhe në të kalumën, edhe në të kalumën, edhe në të kalumën, Lore, Leotrimin, unë s'pëtham, unë s'pëtham për Leon, kjo është plëtsesha për dhe kalumën. Faj, absolutisht, nuk o të kjo. Prapë, për ato që në dhe thashën e fillim, tha që edhe në të kalumën është përdorën kjo mënyrë e lojtare. Dhe më thonën, ekipet, po tash me qenë se... E kanë shkerë në këllurë në stop, edhe pse di njës kanë drejt, edhe ma keqë. Po, ky nuk ka faj, këtu ishtë dashtë më thirë një sekretari klubit, edhe aj me shkeru situatën, e mësë me marrë... Po, dhe se Leotrim se ka dit, ky Leotrim, veç që përmë vje keqë e keqë kuptu, se në nuk kam të rëniri. Faruk, ky ka shumë të rregulluar në emrin ton. Faruk, Leotrimi s'e ka ditë, po drejtori i Vjosës s'e ka ditë. Ja s'e di. Jo e ka ditë se më ka thonë mua, e di tha ligjin, edhe s'mund mua na dënuam, po dule e kundërta. Po dhe sa e ka marr fillimin e ndeshjes. Po dhe. Po jo. Drejtori sportiv që është na, Bujari, domethënë është çysh e tha Faruki, te juniort. Edhe i përcjellëm edhe Vjosën edhe ato edhe këto. E ka ditë drejtori sportiv, domethënë. Dgjaj, drejtori sportiv nuk mirët Por delegat mëre i FVK-s është... Po jenë sekretar të cilët miren me këtë qashtje. Po të ashtë na jemi klub, na jemi abdini familje, na nuk i kemi rullin, abdini drejtori sportiv ka me bove që to, apo të nuk ry. Nëse dini informacion, të ilë, du të me kalë zumë klub. Mirët me protokoll, edhe e ka kalë zumë klub tjetër që të ju paska. E e veshtë e lirë, diska Leotrimi pasaj, vazhdojmë diskutimin. Ndërsa tani po, po e mbyllim lidhjen me Leotrimin. Leotrim, faleminderit shumë që gjetët kohë të inkuadroheshit në emisionin ton, dhe sqaruat pak, sa do pak, këto dyshimet që kishim në studio. Faleminderit, të vazhdojmë respekt. Ndërsa tani, pa kaluar... Falë, Rita, se po ka shumë reagime, është Shefkit Dauti që qenë ka sekretar në klubin, do me thonë, të Vjosës, edhe po dëshiron tash edhe kjo mu inkuadru, po nuk e di sa është relevante pas... Po na e mura ke tuan. Pas i që ishte Leotrimi. Okej? Lidhe me kalzën që ka ka ndohë, pëse? Lidhe me kalzën... Po faj, na ka keq kuptu. Lidhe me vlo, lidhe me kalzën që ka është realitetin, na përkëdhëna që ka ndohë gabimi. Unë për thamë, që të thashmi që lërë dhe ka mujtë më marrë ka të të Ulpiana, këtu që është presidenti klubit, nështë edhe këta do të me vetë, që është bo, ta është vetëm të Vjosa, më ndaj se pak... Oke, jo, kemi ku edhe për Ulpiana në të diskutojmë, mi po do të mbesim edhe pak Lirita, po të kë Fushkësova, pas të do dalin të Ulpiana. Para se më të kalojmë të Ulpiana, dhe një pytje për kujtimin, se sa jeni të gatë shumë një si klub të përgaditur të kaloni në Superliga në Kosovës? Jemi të i botë disa pregaditje edhe me komunën. Dhe më thonë, komuna është e gatshme për me investu edhe në fushë, edhe në tribuna, edhe në gjana. Na si klub, falë një presidenti që e kemi shumë mirë bashkimin. Jemi të gatshme këgjo mirë për me u prezentu në Superliga. Superliga e dim që është një kompeticion një fort. Do të bojmë i maksimumin e shua. Okej. Po kalujmë të Ulpiana, po pasaj të këthejmë i prapë të këtë ndeshja në Fushkësova Vjosa, pasi që ka pasur interesim të madhë dhe është këgja e arsyshme që ta kemi edhe sekretarin për të ditur se ku që ndërën problemi. Leotrimi o këqë për të pasruar apo për të deklaruar që emri ti, që u laku këtu në studion, ne nuk e përmendëm të... Nuk e përmendëm, po dhe nuk e përmendëm një mirë, po... Se a i ka mutë edhe mësë me ditë regulore në karti lojtarën se e di që e papësi lojtarëve të rritë. Te Ulpiana, pëse ka qëmë ankesa ndaj gjyqtarëve, qëfar për ndodhë, jeni ka qëmë të dëmtuar, apo si e shpjegon këtë, Zoti Gashi? Po, sezonin e parë, do me thonë, lojnë me vështrijen, në vështrijen nga 8 minutër 94, e kam edhe incizimin këtë, në dërhyrje në top të pastërt, urdzohet taj referi, akordon penalti edhe, sa më kujtojt, ka qenë referi i Superligës. Merami Sadikun, Dardan Qaka, një referet më të mirë të Kosovës, parasyve Dardoni dy penalti klasike, i kom këtu edhe mëni mi vlerësu edhe jo, si referu Asnjona Ulpionës, me vlaznine Pozhëronit në Pozhëran, penalti maknesike mos di që shko me dy kom brutal, minutën e 90 nuk e referën penalti, referi Raovecit. Në me thonë, shumë penalti nga kanë mohue. Ulpionës edhe shumë. I kom incizimet, normal që
në loj, shemë me flamurtarin, pa kur duhet një penalti që s'ko lidhë me penaltia, he që aja rëzohet, do më mytë ato vetë, aja aferon penalti. Normal që thejet edhe ekipi, u shumë me sunun, na dhan gollën e dytë, dhe do me thonë, ndikim direkt në rezultat e refert. Po. Edhe po vje keq, i njëjti refer, me flamurtarin kërë mora vesh, ishtë dënu vetëm 4 loj. Këto është një gabim madhë shumë. Për mendimin tim, ai refer do të më suspendoj për një vjet, mas pakti. Okay. Sot që a mendoni se kanë qenë të qëllimshme këto vendime për skuadrën tuaj? Plotësisht. Pse? Pse? A kohënda e kushin natin e vitë pionës, apo qka? Jo, une federatës më me kuzun, as kretarin, këte janë individ. Mu no. Vjeket se lojen me flamurtarin, ka qenë harari vërtet. Dhe ai kontrolori Musa Goshi i rike referit mëra pa shpinës. Dhe me thonë, ato lujen me flamurtarin, ka qenë lujë vendimtare, është edhe këto është edhe prezent i Fushë Kosovës, në ato vitoj shumë lujen me flamurtarin, në këna pos rast edhe njerë, mu përbol me Fushë Kosovën për vend parë. Dhe me thonë, në ka ndiku edhe drejt Superligës për vend parë. Dhe dëmtim shumë i madhë. Mos kanë ndiku humbja në tavolinë mas në ndeshje me flamurtarin? Jo. Ajo? Nuk ka ndiku se në këna post rast halon për më këty vend parë. Po referimet po vazhdojnë, unë së mujmi akuzu këjtë refer të Kosovë, se Kosova ka refer shumë tepër të mirë, për lësot dhe posh një loj dy korriku me Arbërien, një super referim, një super referim. Ta mon referim, une po vje keq shumë pak refer, kom pos, mos me thonë krejt lojt, i kom pos 5 refert Superligës me Fushë Kosovën, u referu perfekt. Me vështërien, u referu perfekt. Do me thonë, së mujmo anë kune në krejt refert, po merë një incizimet edhe këqë një, se njëri për një loj mund më anë kue, ose për dy loj, po vazhdojnë referimet. Ti banë kush për shumë loj, apo? Po shumë loj, se s'po ankuna për një loj, se mu anku për një loj, as nuk foli, po vazhdojmë referimet me neve. Po cilat loj për ankush, ato cilat i ke humba? Me vështërien, po. Edhe? Minuten e 90. Me flamurtarin? Me Ramisadikun, minuten e 90, me flamurtarin. Sa kanë qenë rezultatet? Kajt më ngusht, krejt. 0-0. Se si keni bëhë 2-0, tani? A, bekem futbolin kryte edhe 0-0, minuten e 90, bëhë 1-0, po vje keq, se... Jo, kërkuri. Me shte marrë me një përgjigje zyrtare nga Shefki Dauti, cilë është sekretar në klubin futbolistik Vjosa. Zoti Dauti, shpresoj që po më dëgjën. Përshëndetje. Përshëndetje edhe nga ne këtu në studio. Tregona shkurtimisht që ka ka ndodhë dhe cilat janë detajet nga situata e krijuar në ndeshjen Vjosa Fushë Kosova, me që rast Fushë Kosova morë një fitore me rezultat zyrtar 0-3. Që ka ndodhë në ndeshje dhe pse e humbët ndeshje me rezultat zyrtar? Po, përshëndetje për gjithë panelistët. Përkesori është formati që shpikyqen, sepse disa përshëndetje që për diskutojme njojnë pasë të ti në Vjosës edhe njojnë se si ne kemi funksionuar për tërë këto vite që ne kemi ndërtuar Vjosën në këtë vitë. Se i përket një në specifik me cilin na po diskutojnë, nëse ledhëm një në tërë të në, A ka mundësi vesh mu afrun të telefonit lutna? Në asë një pikë, nën pika që është nuk thëtë fillimi protokollit ose përfundimi protokollit. Më thonë e në nënkuptu, në bashdinësi është nënkuptu që konsiderot fillimi protokollit edhe për këtë arsye ne atë po diskutohet shumë gjatë sepse që është put lejtari. Është put lejtari ka qenë ndrim taktik që ka qenë i trenerit ndrimi, absolut s'ka pos asë një aludin pëse ka qenë i juniorve, apo sepse ideali është pjesë përbërë se shumë rëndësishme edhe lejtari i juniorve, po edhe i seniorve. A i ka qenë për pjesë e protokollit shumitën e lojve që na kena pos. Pra ndaj, ju garantoj edhe me sinceritetin ma tjo që nuk ka pos asë një tendent që ne të bojmë njërë në matë qëllënshën, sepse atë kanë qenë 1500 shikuzve, ne nuk kemi posë atë komoditet që ata shikuz të ahumë në lojmë të avëllit. Qka ka ndodhë atë?
Ne kur e kemi vënë ankesën në FFK, kemi kërku që të specifikohet sepse shumica e klubeve me të cilat kontaktu e kanë kuptuar formatin që ne kemi kuptuar. Edhe në momentin kur nuk është nene, pasus, që se të përfundimin ndeshës, po krijojnë hipotezë, nëse loja kishte filluar në orën 13, a do të na ata shikojmë se kur do të përfundoja ajo ndeshje, mund të ketë ndërprerje, mund të ketë apo ndërprerje, mund të ndërprerjet ajo ndeshje, si do të përfundojë. Nëse sot atë ditë ishtë përfundu, ideale apo ajo ndeshje mund të zgjohet ndoshta mbrana javës mos zhvillohet, si do të kishte përfundu. Prandaj kjo ka mbetë në komisionin prej 3 vete, janë thirrë se kjo nënkuptohet me përfundimin e ndeshjes, prandaj loja është humbur me 3-0 rezultat zyrtar, ne nuk kemi pajtu, prandaj kemi bërë ankesë, po megjithatë duhet të kërkojmë mirëkuptimin e disave, sepse pa aludojnë që KFV-sa këtë punë e ka bërë me qëllim. Edhe ne ju garantoj, sepse formati që është futa i letor, po i gjetë ashtu keq, po megjithatë ai letor ka qenë në 90% të protokollëve, edhe asnjëherë na nuk e kemi pasur këtë problem. Dhe shumica e ekipeve me të cilat kemi diskutuar dhe sepse na kemi mesë dhe diskutojmë këtë problem, shumica e ekipeve kanë futë mrena 24 orëve kur fillon protokolli. Prandaj ju garantoj edhe domthonë se cilin komunitet futbolldash, sepse vjusa shumë e pastër, po megjithatë kjo kalon zvrastirë ligjore. Ju lutna që shletone rregulloren minuta se ne ku e specifikon shumë qartë. Se brenda 24 orëve, asnjë nën pasus nuk e kipu të fillimi apo përfundimi protokollit, prandaj ne mund të jemi gabim, por ju në mënyrë me qëllim, sepse këto po aludohet që ka qenë me qëllim, edhe po besoj që disa njerë që janë mirë me futbol, nuk mund të japin kësi vërtite ka të shpejta, pa e posë qartë që ka ka ndonë në realitet. Okay. Kjo është e vërtita, okay. Dhe vetëm e vërtita. Nëse ndëgjove emisionin unë të tregova, thash, është keq kuptim, edhe ka mujtë me ndohë edhe thash, i arsutoj plëtsisht, sepse edhe unë mu më pas ndohë dhe nuk e kumë ditë. Apo kuptan, kështu që është gabim, nështëta nuk është gabim i uve sa është, nështëta nuk është të sharu me mirë, po me gjithat, ju nuk keni posë drejtë, po normal që nuk e keni ditë, tamon që është duhet edhe është në regullë. Mirë po, më skriot për shqypja trener, sepse ti ke lujt me neve dhe një ekipën tonë, e një besoj që e një begi mirë që ne... Jo, unë e thash, unë e ju arsutova, lidhja përfundim me fillimin përfundim, unë e ju arsutova. Me gjithat edhe federata do të këtë parasysh. Se për këtë fushkosovës, ideali është një lejtor karakteristik, sepse është një lejtor shumë nënësishëm për juniorët. Momentin kër ata e kam përtil protokullin dhe ka qenë një pëtyr, sepse është një lejtor shumë nënësishëm për neve, edhe ka rëndë qyja ja hun, edhe ata e kam bërë ankesën, që ata e kam qëtështë drejtën me bërë se cili kjo bërë ankesën. Po me gjitha, që ka përduhunet që deshta të deklarohëm të në emision. Kjo ka qene vërteta dhe vetëm e vërteta. Na mund t'i umbin të ribi, për nasë një njërë me qëllem, nasë një njërë me një prafavit tjetër. Do më unë kështë kërtim. Për kryot për shtypja, për kryot mund t'a përcjohin në deshen. Aj letore shvesht 18 minuta më herët. Ka ndohë një kartoniko që njërë taktike është bërishu komplet formacionit. Ka posë asë një qëllem që na t'a pusën. Aj ka qene shveshur, ka qene një ndrem taktik. Si që bojnë trenerat fundin minutat dhe nuk ka posë asë një qëllim që të futët, sepse ideoli shumitën e lojve i ka lujtë 20 minuta, 30 minuta, për shkak që t'i i pët hapsirë, sepse për neve konsiderohet një lejtor shumë e rëndësishëm. Zotri Daute... Mësi po thëni e këna këqyrë regulorën, ku e diti Fushkusova pikrish ju e këni shtina të lejtore dhe e bëhet ankesa direkt mas lojës minera? Edhe Shefki, që përduti edhe ekipet tjera kanë lu, pse Fushkosova s'ka bo ankes të ekipet tjera kur kanë lu, njët me junior. A më nëshmë në spjegu që ta? Jeton, si të mos te, te ty të këna sëru shumë qarë. Edhe me vonë kësi opinion e publikë, ta këna qaru dhe pësej që në një begimin. Po me gjithasë... Unë një pytje bunë, a veç, unë... Po, stash ku gjonë, dhe pëse Fushkosova s'u anku dikun tjetër. Mirë, po, zotri Daute, a jeni ankuar në shkallën e dytë dhe cilë është vendimi që po e pritne? Ne po e pritim vendimin e federatës, pra daj...
ne presim vendimin e federatës, çka do që do, ne do unë do të jap deklaratën martën në federatën e futbollit sepse jam i ftuar për shkak të masës disiplinore dhe besoj që verdiktin e presim nga federata e futbollit. Okej, okay. Në rast që vërtetohet vendimi i komisionit garave, a mund të ndodhë që Vjosa të dënohet edhe me minus pik apo ndonjë dënim tjetër? Unë po besoj që Vjosa nuk e ka asnjë arsye. E morëm Olbionin që e ka bërë gabimin për shembull me katër kartona që aty e din gjithë sekretarët. Sot na po diskutojmë sepse edhe vetë federata kurun kanë qenë në federatë kanë qenë edhe interpretim për federatës shqiptare që shë kanë zëvën këtë problem, kjo nuk ka qenë bashkë pjesë, sepse nuk është mirë të specifikojmë këtu ne. Edhe ne po specifikojmë, nuk është mirë të specifikojmë. Ju preferoj edhe juve të jeni të shletën e nejnë e kalëtën e dhe e shkene shumë qartë, nuk të atë filimi dhe atë përfundimi. Kjo ka qenë paqartësia jonë me të në na, jena ndesh edhe këtë e ka shprizu Fush Kosova, që Fush Kosova e ka posë me drejta në gjesëm, po me gjithatë, po me nej që federata do të ka të kjetë të qifiku me nejnë pasur, filimi apo përfundimi ndeshës, edhe njerë për e thamë. Nëse fillimi i ndeshjes ka qenë ora 12, mund të ketë ndërprerje. Çka do të ndodhte nëse zgjata e lojës së Lionit? Shef, kë ndeshja e juniorëve, ndeshja e juniorëve sa ora ka fillu? 13:30. Ekipa e fortë nesër sa ora ka fillu? Në ora 15. U kryu e shefke, keni hup Lionin. S'kem qa me diskutu të të. Shumë e thjesht është. A e keni bu ka bim, tash, me qëllima, pa pa qëllima, me vedia, pa vedia, unë po kuptej që keni bu pa vedia, për shkak qasojna që së është e precizume fillimi apo mbarimi. Për ndryshe, këtu ndash bë, ndash anë kënë shkollë 2, ndash shkollë 3, me rritë zonin pak të. U fshi i ke vartë. Ndash e mëni, ndash e mëni. Ndëru, për me dhe me rëndësia fond që na ta argumentujme dhe ta shkollë. Fillimi i 2 protokolleve, 2 ndeshjeve, edhe juniorve edhe i ekipës parë. Po që është të pëthët faru? Që është të pëthët me dhonë? Dlogaj, u kon këç kuptimi këtyre se kanë ditë. Unë prapë them, unë prapë them shefkis, shefkin unë prapë them. Edhe mua më mbazro, edhe unë kisha gabu, po të tregoj drejt, apo kupton? Kalumen edhe s'ka kanë ku kërkosh. Ata këta kanë bërë pa qëllim se e pas kanë bërë të kalumen një tin sens ku kërkosh, edhe kanë menuar që janë rregull. Unë s'po tham. Po këta zotnit i kanë et gati se u ndjek vet në kalumen, kanë rënë dy liga më poshtë edhe e kanë përsëri. Po, se Fush Kosova e ka pasur dy herë çështoj. Se unë nuk kryqa, kja shumë e rëndësi sepse opinioni nga kjo nga kjo medion më shumë e rëndësishëm sepse më të kryot një përshtypje se opinioni fundërëndashës të rëndëshëm. Këtë kjo ka qenë se unë të sonte u kryqa dhe e poshtë arsyshme që ta skikloj edhe ta qaraj për opinionin fundërëndashës. Ja, ti kje drejtë dhe ke bu shumë mirë dhe mirë që e s'qarove dhe ta që jena në regullë, ta që kanë kuptu njerë që është bërë. Edhe unë preferoj të dy që ta shpletoj rregulloren që unë edhe mund t'ja dërgoj që ta shohim në 159, vetë në 159 është shumë i paktuar. Ja, e kemi kthyer edhe na masi që ka ndodhur tash e dimë edhe na, po. Po ku unë e di që tash gjitha klubet e kanë parasysh, sepse na kemi qenë shumë pa kurban i këtij nemi. La vetë puna më thon faleminderit që na kemi zgjuar të vini 51, po shkruan që lojtari nuk mund të luajë brenda 24 orëve në dy ndeshje zyrtare. Okej. Okay. Tash, a i bjen kjo me nënkuptu që brenda 24 orëve? Tash 24 orëve ka rritën 24 orë edhe i bje që... Nëse e konsideroj brenda 24 orëve, ka luajtor, qytë po mirë po të ka luajtor. Nëse na të marëm, tash njëri hipotetike, lejtore o fut minutën, po alë duhet minutën në madhej. Një po sështë po të fillimi dhe përfundimi i protokollit. Vic edhe një gjallë, panvarsisht këtyne neneve të cilat janë, unë mendoj se lojtari cili luan të shtunën dhe mirët me ekip dilën me lujt pavarësisht a luan 1 minutë, a luan 30 minuta, më mendoj se nuk është pak etike dhe nuk është profesionale, sa vetëm se ka luajt. Tash ndodhin raste kur s'ke lojtar dhe ke mungesë lojtarëve dhe ti automatikisht i zaventson juniorët. Po në qoftë se ti mendon që një lojtar luan të shtunën dhe prap dielën a luan 20 sekonda, a luan 30 minuta, më mendoj se është pak nuk i përket futbolit se s'mund një djalë 19 vjeçar apo 18 vjeçar të luaj mbrenda 24 orëve dy herë. Nuk e lejon, pavarësisht rregullave këto të cilat po citon rregulli 51 apo çka janë aty. Po, unë mendoj se gabimet ndodhin, gabimin e ka bëu Fushkos, e ka bëu Vjosa, gabimet e keni bëu edhe të kaluarën me sa ndëgjum edhe pej trenerit, po edhe sa kemi informacione që keni përdorë kësi lojtar. Po jo në mënyrë që kushtimisht
mi ndimu, apo me lind dyshimet. Po prap se prap, ka dyshimet të ndryshme, edhe ka për kartona, se kjo puna juniorve dhe ekipës por, bartja e kartonave, mënyra kjo e 24 orve, a ka drejt, apo s'ka drejt, aden jenë shumë për të diskutu. Po, mendoj se mirë tha Faruki, loja është humbur, ai luditor nuk është dashur tjetër as protokoll në kushte normale. Mendoj pavarësisht ndoshta Juve ju ka dashur apo e keni përdorur, po një luditor i cili luan shtunën dhe mirët loj për luajtur diellin junior është pak eron, po. Po kjo më e keq është Ulpiano është dëmtuar këtë rast, edhe hubi Superligën. E hubi Superligën. Superligën e ke u vet. Edhe pak Superligën e ke u vet. Edhe pak Sa ka u vjetë, edhe pak. Po? Sa këtë liga e parë, për shembull, Lipjan kena lu me varë në derbi, jashtë Lipjanit kena lu pa varë. Shkjo pak... A më një i kini kushte. Zoti Dauti, të falenderojmë shumë për këtë një kuadrim, shpresoj që hera tjera të kemi në studio për të diskutuar rreth klubit tuaj dhe rreth ligës së parë. Pas me telefon sonin gjizan atë. Apo më dëgjan? Po, pikërisht. Po, falenderoj shumë, vetëm të lirojmë, zotin Dauti. Të falenderoj shumë për kuon që gjatë për të inkuadruar. Ne, falenderit juve, si më ndjom që ma vatë mundësi që ne me tregu realitetin që kjo është realitetin dhe nuk pas një realitet tjetër, për ndryshe vetëm këtë desha të argumentoj që ka qenë absolut e paqëllimshme dhe vendimet e FFP-s janë vendimet e FFP-s. Okej, suksese në ndeshjet e radhës. Falenderit shumë për këtë inkuadrim. Okej, zoti Goshi ndërpreva 3 herë disa. Gjergj, fove Liri ka pos varë. Po, shumë vërtet edhe Lipjan ka pos. Po, me Rami Sadikon t'i shkon varë i 2 penalti ishin referu për Ulpionën. Në vështri për shemull minuten e 94, s'ka egzistu penalti heq, varë i se kishlon atë penalti. Liria t'i shkon varë i t'a shi shkon t'u e festu se për ligën. Pse? Po, gabimet janë njërzore. Po, gabojnë referat, nuk isha me bo. Nuk mund janë në niks. Kërë këna lujtë nga me Onyxin, përveç të rejnë e qema fenomenal, asë gjotë tjetës këtë, të smunë me lujtë. Vitëmiritë. Vitëmiritë. Smunë, të veç, asë me telefonë, së ne një qëzën lojën, tash nuk është problemi jonë. Gabime një njëzore, gabën e një shkibit edhe së në këtë. Qëmë të shka me po dërtë mundin, Gjermoni që ja u penal klasik, si bën referi dhe u këtime. Ata me varë po gabojnë e për Evropë. Nuk ishka me po dhe referat janë njërës. Ja, gabojnë. A është farë që ti e dëmtu, najna dëmtu, ose e përsh Kosovë, ose nuk është njërëzurës këtë gabim. Referin 5 metra, penalti klasike, mund me poti, nuk është njërëzurë aj. Ajo është i qëllim shumë, ja, ja. Jesa. Spajtuna me se... Pse po mendoj që i qëllim shumë? Se ka pos penalti, shumë e vërtet është. Gjdo njën i gabën, po penaltit këto, me rishevit i njëzori nuk është asë njën. Jeta, në shtë cilë e në fundit, po me lënë që po me qëllim. Po jo, ja, po më mi poti. Çfarë penalti janë, po ja, po... Që unë të garantoj që nëse e qesim në i video, tash, për 5 vetave qëtu, 4-3, këna me pos mendimet ndryshme. Ja, po lidhë me... Edhe me barë. A më të rëgën, a më të rëgën? Po... Ata bëjnë i kytë. Me pas për bujnë, e me pas për bujnë. Qëfë se kretë, suri që i so penal... I ka 3-4 vitë. Jetar, ata bëjnë i kytë. Pse po më nëzime të lamurtarën është bo me qëllim? Qa ka pos, më bo me qëllim aty? Unë më nëjë që kur shfarë rëndësie s'ka posë dhe për flamurtorë me këtu anë dhe. Gabimi ka mujtë me ndërë. Po, qatë di me lishë. Lishë nuk ka posë, se flamurtori ka lujtë futbol një omë para teje, ka lujtë direkt me kundështorin të në borë, ka lujtë shkjesh, ka dojtë me lujtë futbol, se nuk ka lujtë garantëj që s'ka posë kur shfarë ndikimi atë. Mund ka mujtë me ka burë e veri. Së pa thamë që s'ka ka burë. Së di Nuk këthejt mojë sen, sa të duhti, po që ne kena provu vërë. Së posë mundësi me posë konë vore që dëndeshe, është mirë. Po, po dhe me varë po ka bojnë. E si, si përshet ti këtë qështje, disa ndi fakt, vetëm aje ndeshe që transmituot, ka sistemi varë. Une jëmi bindun, që s'po du me mbrekërkëm, po dhe fedrat është interesu me shtin që dëndeshe dhe shtavorin. Po ja që është pamunshme. është pamunshme se shumë ndeshe ko. Në momenti kur ata e shuhin që du të me qenë pa tjetër, atër e quhin. Po, nuk është e pamunshme mrena 2 dite. Po, është e barabartë, është e barabartë për të gjitha skuadrat një që e tillë. Po, do është desh me qenë e barabartë. Jo, është e barabartë, për faktin që ndeshja derbi, për shambull, Liria Fenikieli është me varë, nërsa Liria Feniksi është pa varë.
Ashtë e para të rëndësia, rëndësia. Dhe që mu rrasë që shumë, s'mu këtë dhja kanë gjithë. Dhe në vorët stadioni, atje ku lunë për shumë Veronikës i vendasë. Na kena një me Veronikën e tri lojë, tri lojë në konë me varë. Edhe në Veronikën edhe në Prizren. Po, nuk stadion ja ka mundësu që me bo varë. Në Veronikën edhe në Prizren, i mundësuat varë me qenë. Në Lipjan, i mundësuat me pas varë. Po, ko stadioni ku është e pamundshme, nuk mundësuat varë. Edhe ndoshta që bëhet bekimi, janë disa ndeshje me rëndësi pak më të veçantë. Edhe është desh kushtimisht me qenë vori, po, aty, është e pamurë me qenë gjëra ndeshë. Momenti që lun Feronikeli me Lirina, po, Fushkosova edhe Ulpiana, po, kush ka lujt, është rëndësia e veçanse dhe edhe referat shkojnë Superligës, dhe me thonë, me këta largonë dyshimet. Referat me flamurtorin, ligës dytë kanë qenë. Po tash është ja, jo, ja, nuk mund të bëjmë kona ashtu mos mos. Po tash logjik. Vitin e kaluar. Qyri refera, pse po fol Farok? Po Farok, jekat me dyshe. Farok, Farok. Kush ka kush kanë qen refer për shembull me dyshe se me burbo ti. Hin qyri kush shkon refer? A quhet një lojë vendimtore për Superligë, referat e ligës dytës? Ligës dytë. Kush do të shkon ligës dytë? Ligës dytë, ansur. Unë nuk besoj. Po ti s'beson, po hin qyri. Unë nuk besoj. Po ti s'beson. O Farok, po gabimi ti shumë që i përfulli pa fokë. Unë përfulli me fokë, të Farok, ti përfulli najnë. Apo mërë vesh? Qëtu i të përfulli najnë. Referte kategorisë dytë, pa prove me dollë me referu ligë borë. Po, s'ka shumë dëndurë. Prit. Ligës dytë, edhe një lujë kash me rëndësi për Super Ligë. Referat zhgëllë. Jo, më zbon ashtu me fol. Ja, ta. Ansori ka... Kryesori ka qenë në ligës parë. Ku mbaru dhe me cek to. Penaltia me flamurtorin, se ka referu kryesori, konë 5 metra, Ansori ka referu, edhe ka vrapu e, këqyre në tashtin që zimi, ka vrapu me dorë të bo panol, heq. Jetan, unë e përstu vërdu më të një dhe shpak. Pa ta vërdetë që i e ka përmë. Bekim nuk është rëvi i ligës dytë, po është rëvi i ligës parë. Më mirë këtë situatë, a kena ka ndonë. Po, edhe mu po më thonë, referi i ligës parë. Mos, s'ka shansë me ndo edhe jeta. Nuk mu ligës parë me referu ligë dytë, mund me ndo. A i ligës dytë, ligë parë, s'ka shansë me ndo. Kitash, regjia e kam dërgu, Florian, kam dërgu videon që ma dërgëj Zoti Goshi, nëse ka mundësi ta kemi në dalje, dhe ta analizojmë, ta shojmë, e kemi parë, ka qenë e publikuar edhe nga... Kjere parë? Okej, kjo është rasti penaltis, pra. Këtu është akurduar penalti për skuadrën e flamurtarit. Faruk, apo shikon a është penalla ju, si pas teje? Unë e kum qyrë këto shumë herë. Unë nuk po tham, as nuk mëj me thonë këtu që nuk është penal, ose që ka bukë mirë që ka referu. Mëj me thonë që është bukë abim, por nuk mëj me thonë që është bukë me tende. Po Faruk, thuj Shqipë së është penal, më zvjezuar, thuj së është penal ti se existon. Po që thashne? Po ani më se lera modhuj, se existon penal ti jetër. Po se lera modhuj, po të thash, nuk mëj me thonë që bukë me tende. Zbot Faruk, po thuj penal ti se existon aja penal ti jetë. Po në rregull dhe unë s'po tham që po du me të thonë që së është referi ligës 2, që ka bukë gabimin. Është referi ligës, po është bu gabim, me Lirin, nuk po tham që se është gabim. Po ta kallëzoj njërë. Të lutem edhe njërë, Faruk, se deshta një pytje bekimet, nga ana e ti si trajner, se si komenton këtë gjatë lojrave, a mendon se mund ketë shumë lojra që të bëhet, si që po thëtë e zotri Gashi, pa drejtësi? Do të me ka bu, Veronikli. Po, një koment për këtë rastin. Po, one, në dëgja unë e këmë thonë edhe jam i thtarë që zakonisht asë njëherë nuk ju marë me referim. Pa mërësisht që a ka pas gabime, a s'ka pas, se gjithmonë gabimet i këmë bartë në veti. Edhe ku këmë qenë, edhe kjo është ajo cilin edhe do t'a bëj. Po tash gabimet janë, ndodhe, ndoshta ato të cilin e thotë edhe jetoni, në që fëse është a janë sori i cili, ndoshta është hera e parë për ligës 2, del në ligën e parë, ekzistoj mundësi që ndoshta edhe pa përvoja, po nuk e besoj që e bën një gjo me qëllim. Edhe pse atë pytja është pse të dëmtohet Ulpiana. Kjo është pytja. Përshkak se unë e këm po Ulpianën në disa ndeshje, nuk o që s'ka pas referim të mirë. Nuk o që s'është karakterizu ekipe cila është me rëndësi, për shembull të veçantë për hyrje në Superligë. Do me thonë, kjo është. Në qëfëse... Ja, bekem, ja. Që të më fëllë me fëllë, se
Jo, unë e jam tu gutën, jam tu vol ka dal. Jo, na mujna, na mujna, refer për fillimit me kyç far, refer ka posul Ulpiona. Ja. Jo, jo, Ulpiona. Si po thue, u përkro Ulpiona, u far. Jo, jo, domethënë tash tash u përkro. Jo, përkro, tash. Thove që ka pos është ekipe cila ka pos rëndësi që investimet të cilat i ka bëu, ka qenë në pjesën e përme tabelës, ka konkurruar me Flamurtarin, ka konkurruar me Vushtrinë, Fushkosova ka arpi planit dytë, dhe ka dal pi disa gabimeve tjue, ose dikuj tjetër, të cilën nuk pëmohomi këtu. Do më dhe nuk pëmohot kvaliteti juve. Po tash, nuk mundemi asnjëherë, jeton dhe gjë tash, të kalzojnë. Nuk mundemi asnjëherë, si cilën deshe të cilën ne umi, mu kap të referi. Une po ta thash ata pak, adin kështu ma let, po në qëfë se Flamurtari 2-0, ka fitu këndër jush, atëherë ku golli dytë. Çuçi që mor gollin e dytë. Apo ndeshje me vështrim minutën e 93. Dëgjoj, nuk ndeshje, ndeshje të kallëzë bëkë. Nuk mundemi sa herë humbim ndeshjen, mo anku. Sa Faruki për Borusinë Dortmundit, kemi shumë raste të cilat ndodhin dhe ti e kthen edhe bosh edhe më i fortë në karakter dhe lufton edhe kundër referit. E ju tash jemi diçka tjetër. Jo, po nganjëherë edhe kundër referit. Po, kundër një rasti. Këna luftuam shumë lojë. Ja, kundër referit. Po bekim spike për cilë dimu lujt bekim çu. Jo, prese ngam. S'është buful bekim ti. Si mumi po lujt komplet mua. Ti smike po lujtë mia. Ti sun ful për asnjë trup për Ulpionin, asnjë lojë se ke qyr Ulpionin. Po ditë se sikum po. Asnjë lojë se ke po Ulpionin. E ke po xhirime të shkurtë ti smun ti bekim smun me ful hiç për Ulpionin. Po vjen shumë kesh po skiti se ke po Ulpionin. Jeton, jeton. Ti as s'e penalti. Jo, jeton. Ky është analist. Po ne bëjmë. Jeton. Po se ka po Ulpionin. Jo, s'është të thon natë mirë që zgjuajmë me fol, është të thon që ju ju ka përcjell. Po. Po ne se çurin e Ulpionës, di. Unë e kuptoj tonë që është një fos. Jo, po. Dëshira, si u thash më thon, lirinë e kupërcisë, unë jeta, kur. Që kjo nuk është na gra për cilën për Ulpionën. O jetën. Na gra për cilën. Që kjo nuk është penalti. Nuk është, pajtona. Veç është, a deta Alile referi Superligës. Superligës e ki referat, po. Lërim ja kupi i Ligës Sport. Hasan Lalo është Ligës Sport. Ligës Sport 60 vjet minimum. Do mund ski referat Ligës 2. Kush ka thon e ki gabim. A është gabim, o është gabim? Jo, po i gjohën e personalisht asë jenë përzajnë. Amo, jam i bindën, jam i bindën që s'ka pas që të mërëm i sotikën. Që s'ka pas asyje. Po, po, ty të kallim që ke u, se ke pas shonëtën e funit, është normale. Po, Faruk, kuptoj me rast, jo, vishë, kuptoj me rast, është gjohën normale. Jo, jo, ati qa Faruk, Faruk, vishë, jo, bekimit më si kalëzëm, unë dojë përmena, edhe dojë përmena. Ke fitu, edhe, ke fitu edhe, janë ku në referim, që të kam dëmtu. Po. Kur ke fitu? Po. Çdo referim Lipjan u referu 60 me 40. Jo bre jeton. Po bre jeton, po unë i kum kshyr lojt. Pa i me kshyr për shkak të lojën e parë që i kena hub na me këta blinë si vendas, për mi kshyr, a din pomit edhe këtu janë skandaloze që ka ndodhur aty. Pse s'ka ndodhur? A din qysh me këtu varadinë dresa, me krit janë kon njëjt, me ofsajda me këtu, po se kemi bot molla të punë se ata e kanë vendosur ashtu çashtu letja ata e varpunë. Po tash ka fundi, do unë e kuptoj këto që a din i dhan pak më shumë se është normal. Apo don ja, kështu që unë kështu më qyr vend parë, un po s'kam më bën letra, se unë mund të kumul ti me dis fushkosove, për ata tri copa, ja, tri copa ti kumulon, për ato mos falti se problemi më fort, problemi është se do të bëjmë, ja, se do të bëjmë, ju shikoj se pa mos lekson në pionë ju me dis sezonin e kaluar neve deri tani tabela po zot ndryshe vllaçko 55 tavolinë përpara keni valloj tavolinë kena shumë fort çka me gjithë kupën. Sezonin e kaluar me Stoke ne ka bë penalti me dy kartona të kuq. Me dy lojtarë mangë u koni Stoke, u bë penalti. E ka dhënë penalt, na kanë barazuar rezultatin me dy të kuq, u kry loja 2-2. Çfarë thotë ti sonë apo? Me ato pik na ishim kanë ashtan Superligë. Është mirë kjo ju. As nuk na ankun refer, as nuk na bëu kujë. Po tash lajm me zonë krye. Edhe u ka penaltia jashtë 16 meçës, ku e kanë bënë analizën. Po nuk është diçka, ndëgjani. Pse ka shumë ankesa? Nuk është gjithë kjo po. Gjithmonë ankesa për shumë ka ankesa. Gjithmonë po kap me diçka. Do të sa bekim ndoshta në vend? Po jo, jo në vend, pa qëllimshme. Jo, jo. Nuk besoj që unë ndoshta që joja kanë bërë me qëllim. Ndoshta jo, ndoshta ka drejtë edhe tonë. Ka drejtë, ka drejtë ekipet. Po, po. Ata tre të Prizrenit kanë qenë. Po për të thonë që ata janë rrafet ligës sport se ndikojnë. Po si mbrojt ata se se ata penalti që ka bëj, ajo është hajgore sot, ja më vesh. Thashën e çau penal. Po. Jo Robert e humbi postin se ti tham që jo, jo, thashë që sot penal. Ja, ja. Po du mi ka duhet dhe gjerë, u dëmtu sa herë. Po ne nuk kena dolë me thonë televizor, nuk ka dëmtu referi, problemi o të na. Për shto është e mësurë. Ne kena mlu gabimet me lojë. Ramisadikun, dy penalti. Ta shi të asë në tojme.
Po, veç po më shkruin mu që për jam Sadiku që edhe kur ke fitu, në fakt ju kanë dimu, ju Ulpianës të referë. Po, është vërtet. Na kanë, ju kanë dimu? Na kanë... Dimesa, a dhe gjau konë, Dimesa një start u konë. I Fidan okay, Gerbeshit, ja prit, prit. Vesh një start u konë, i Fidan Gerbeshit, pëse se ka dhonë karton kuq në Dimesa, kjo ka qenë. Po është karton një kuq, po dhe është. A dhe qatë me dhonë karton një kuq? A konë asu konë, se... Ja, Dimesa që putu. Ej, Ulpiana në kufërë të jokë. Ta është dele dhe një tjetër. Po, sunan, kunan këtë referë, se... Ta është dele dhe një shkërunë. Unë i përmena lujtë, në kanë referue, po... Jeton, haloje në gorë me Inzu Belik. O faro, lidhi fortat, lidhi fortat, i kje loj play-offin, beson ekip tone, punon në atë aspektin dhe këtë loj që i kje, i kje mundësin, nuk po tham që na e s'ka po të gabime, po jenë gabime njerëzore të cilat nështa jëmë i bindu që referët nuk i bujnë me tendenza me qëllime. Qëto me flamurtorë nuk bezej që ta kam bu me qëllim, të garantoj, se s'ka po s'ku të farë qëllimi, Flamurtori më veç e kome përfundu kampionatë. Okay, më se e prezente të ti. Jo, s'jom se. A ki fjallin për këtë rast, apo? Këto edhe tjetrin. Qka është kukë të penalti nga ona juj? Po, po. Që kjo penaltia? Qëtu kontakti, apo? Jo, qëtu është penaltia, apo? Po, ma së përëtet me nga një avullin bashkë, në konë të i kësirë lojen. Po? Kam i bërë referit, tha... Adin, a është gjyshtori Dardan Qoka me sa përshona, Dardan Qoka, po edhe rastin tjetër e kemi mbapet që ose mundesh, a petë mera Misadikun. E, ofër pas ka qenë Dardani, shumë ofër. Shumë ofër edhe du të mi besu, është referenë Superligës. Që kjo së është penal? Unë e zdo të me komentu. Që është përdam që është e për flamurtorin, që kjo së është penal? Zdo të me komentu këto se du të mi besu referenë. Jo, referi është, referi është shumë autoritativ. Êshtë referi cili ka disa ndeshjet shumë atë rëndësishme se sa kjo që kini lukë. Ka deri, ka finale. Po që farë penal? A petë mera Misadikun është me Dardan Qafën. A banë edhe një rast? E përstoj të thonë penal së të pionë. Tash, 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 tash. Merë ku pak një sot përga ditët për medaljën tash me tem. Ja, ja, ja. Qërë rast? Qërë vish penal nuk? Qërë, qërë. Qërë. A mund më rëdzue, a mund më ra njeri më ropa këshërë. U Dardan Qafën 5 metra. Minuta e 90. Qërë? Hej, a din fart kopne, kontrollori me mua kon tha. Le tha që su referu ta penalti apo me referë pas kanajt. Le tha ja, mo minuta 90 o burr, 3 pikë këto. Na ka shkatru referë, po ju mundi me fol sa dush, po po këtë xholla. Ti po thot ka shkatru referë. Po këtë xholla ja. Se na po me vendos, na zvendos. Jo, po ti ka. E kam një pyetje kështu për ty. Po thu ju ka shkatru referë. Po. Donën tjetër po thu që federata nuk ka kur gjë të bëj të bërë kësaj punë. Po. Kush ka të bëj? Individ, individ. Po cilët individ? Kush mundet me shty një refer që më arë ty me të dëmtu? E ki fjallim për klube tjera që ke posë konkurencë, apo të latin ato aludimet tua? Tëre aludimet e mija, unë e pa fokte nuk fulli, veç e kumpo që referi në ka dëmtu e njërë të pastërt. Unë e smuj me akuzu asë fushkusoven, asë vushtërien, asë që këta mi kam përësit ju. Së mu i me akuzu për faktur, unë e vesh për fulli që janë konë penalti klasike. Unë e një të garantuj, edhe një me të garantuj që këtë Dardan Qoka se ka bo, që to me qëllim kërni. Qe, qe, qërë, qërë. Ujtë me ka bu mës me po. Po farë, për që kam diku e diku është e Dardan Qoka, mës me ta bu penalti fshi e jetën. Problemi o që së me nga me vendos. Që ka nga në ku? Je, që, po tham që kam diku e diku është, mës me ta bu penalti, Dardan Qoka, fshi e ta garantuj. Ju, o farë. A, mund me ndur gabimi. Që ty t'ka kushtu, po. Që ajo gabim me ko me... Mon me ndonë gabim se se shebre e tërë, po jo me qëllim, caktum. Masha Allahoj. Jo me qëllim, caktum, po ta. Mon me qenë gabim, po jo me qëllim, caktum. Që për Dardan Qoka nuk t'a bën jetër me qëllim. One... Fakën që akum botu referu dhe i tazën, s'po du me mbrojt kërkon. Panvarsisht që këtu, sile ekip në qëfë se në këtë rast ishtë referu penal, isha në ku ekipa tjetër pëse është referu penal, po një besoj një referë, dhe me vetë faktin që është përdorë një referë si Dardani në disa ndeshe, edhe nuk i di kjo ndeshe Rami Sadiku më zgabofsha me Ulpianën, a? Po. Ka të regu që është ndeshe me rëndësi dhe ka orë një referë. Ja, së ja, so konë më rëndësi kjo lojë, s'ka po së lidhë, ja, ja. Jo, jo. Stash... Jo, konë kon venit dytë me venin e shumë poshtë, jo, jo. Shumë u konë që di pëse s'ma qunë Dardan Qokën me flamurtorin në... Një lojë shumë vendimtore. Tash, apo do me Rami Sadikun, apo do me flamurtorin? Ja, ja, po... A ekipët du të mi zezë gjyqtarët? Dardan Qoka, po thue. Dardan Qoka pse erdhë pikrisht në lojë me Rami Sadikun? Shumë pas ke
pikpyetje kështu në kohën tënde zoti Gosha. Jo, po në këto dorë të drejtësisë. Morë Superligës pser, mos morë Superligës pse ser. Pse drova, dërse drova. Po jo, jo po fjalët e juve pikë kundërshton, apo? Jo ty ves pikë kundërshton. Gjolla Faruk. Po ndaj, ti më 24 orë fol. Këtu janë fokë të gjolla. Po onës po tham jeton çike me flamur tonë penall. As më mund të kthesh këtu. Po ja, edhe merrem Sadikun. Kun? Çi ky penallja? Ço e ngrit më? Pa mas vendosem na. Unë apo po tham. Unë i besoj çati djalit se është djal shumë i sinqert. Po Faruk ti më ka bujën, janë fokë të gjolla. Aja ka po s'është penalli tën. Aja ka po. Ti po. A ka bu? Tipo, nasa ka gabu e dhe? Super, refer, që ka gabu... Nasa ka gabu, po dhe? Me të da jek, e dhe, e di që më du me thonë? Bore. Du me thonë që nuk ta bërë me qëllim. Një meni. Një meni e kri. Nuk ta bërë me qëllim, e dhe. Qaj të ardhan qoka, nuk ta bërë me qëllim. Po ta është faro gabimet me qëllim, pas qëllim janë gabime. Po në regull të janë djerëzore. S'po mëj me thonë në tash, a me mytë njerëna? Po jo, be Faruk, la po bërë, la po diskutujme. Jo, na po referome eksperiencës në përvojës. Jo, që të kena kështu, mas majtime që me të zhëtu. Na mi referome eksperiencës, dardoni, se son deshe i ka. Nuk besoj që thot Faruk, ato është me plot drejtë, thot që nuk besoj që dardoni, ja ka i nati Ulpianës, a ka... Nuk besoj që ja ka i nati Ulpianës, kërkush ashtë në referës, nuk e në vetën mas pare, absolutisht. Ka arsye, pse mës me po Ulpianës u Belik? Ka qenë Superliga Ulpiana, se mos me papet. A ke bërë një anketë të keqe këtu? Hivzi, a me të fol apo të bëhet shifës e penaltia është klasike, veç i verbri, nuk e shoh se ka kartoni kuç po thotë. Ti do të ti do të vesh të folës kohë që kam bën mua, po çfarë vizitia është? A ka kurrë adroj? Në pastona e refer. Kush është ai? Mu po më thën për refer, mu po më thën refer ti jashtë, po thën ti skolidën e penallt. Cili? Plot, çe? Do të thotë që është mirë se po na po cilën Faruk, po ka shumë rakime. Pe jashtë, pe zvitrës. Edhe mua valla po më thonë. Çaj skopë na valla. Ç'është ajo dia? Çaj që ka kopa? Pe zvitrës po më thotë, ç'është argumente. Çunë jo, cili mundi më rrobë apo ç'është? Çunë, çunë provuë, në mush më dhin rrofa, hajde, jo po, hajde. Fokt e ke lutë me burr ti e din çka ka ai skenimin. Ço çore? O unë di që gabon njëri xhol gabon. Mos e mirë ta vjet penal. Së në musim mirë të avjetë për nëmë, edhe gjirimi ke pak larkë, po. Së shifët bashkë shohë. A ki bo ankes të i përshqit referim? Së në musim po. A ki bo ankes të përshqit referim? Qatë refer e morën e këqyën komisioni që ju në morë të njëtën me referim. Edhe ato e kanë po një 10 vjetë edhe e kanë vlerësu, nëse se kanë dënu, e kanë vlerësu ata që nuk u konë penal. Se nëse i shkon penal, ata i këshin dënu. Jo, për shifët e qartë, e ka kope kanë greje. Po ti për shetë, ti po vendosë, ata ti po vendosin që janë ekspert për shetë sanë. Edhe Onyxi ka posë ankesa, edhe Lanzini ka posë ankesa, edhe Liria ka posë ankesa. Na ka bo penal njërë që është të dhejtë. Na ka bo, a i refer që bënë me dëmë. E kena bo analizën, po s'kena mujt, nuk kena mujt me këthuj mua atësaj. Dënë o be refer që bënë kësi ka bime që tëmë? Po dhe në Champions League, bre, haro koksi. Mune për të kaldoj do të mundi tje, po. Ashtë ka dole dhe vere, ka pranu ka bimi dhe. Penal, ke fall, ke fall. Po ka bimi dhe të kërë, po penal klasik. Tina i duke që ashtu. Pse ka faj vetë? Se ka u bluen tavolin. Faruk. Pse e ka vetë litorin së kartona i kje? Po Faruk. I ka thonë litori kam dë, e ose njo. Po Faruk. I ka bimje kjo. Po Faruk. Faruk. Kum lut dikon në Faruk, pak më lart. E di që lut me çdo respektin. Edhe pisho sana tonë këtu, çka po ndodh Faruk mu vje keq. Unë të bordës zez, stuni thon mo Faruk. Jo vallë si tham kur. Vallai ku më fol gjithë drejt. Vallai gjithë fol. Edhe mund kiper më. Po, mirë ekite. Gjithë ku më moj se shtrat nuk fuli kur. Ama nuk mund të më vendos. Ja, kjo është mendimi jam unë. Po pra, ja, ashtu po. Po thon tyje që mendo ti një. Po. Kjo është jami. A di çfarë? Jo, unë kam të them se ata mos dëro kur veç drejt fal. Qëre, s'po du me çitem na e refer të Kosovës 8 vjet. Rostin e Ramis Sadikut më ka bë klasë në penal. Ka dikush edhe ta ka marrë çe. Jo, po jo, jo, jo çe. Po tash nuk ka çe çe po marrë çe. Po mi alu do. Ma jepin karton të kuq. Unë kam marrë. Për mi 20 kartona të kuq tek tash e kum bëj çe i kum merituar. Për shkak të respektit shoqënis, po unë mendoj se duhet mi besu që aty njerëz janë autoritativ. Çaj pori s'ka të bëj me penal. Ky dyti mune të dhe me qenë, mune me qenë ka bëmë, se ka pare vire në drejë. Lore, ka të një qështë një problem. Shirofer, ofer. Treneri Bekim edhe Faruki, treneri Faruk, kanë lujtë shumë ma shumë sonë e futbol dhe kanë karierë matë madhe sonë. Unë e këmë lujtë qëtu në Kosovë në për do klube, edhe ku këmë lujtë Faruk, në besë, në vaznim, liri, trepë, se të donë, ku këmë lujtë,
Lushim, fëshën, veç kundër neve, bojnë refera që shto. Unë nuk foli kundër neve. Vlasnev, veç kundër neve. Në treftet e tonë, gjithë mund të dyshon që veç typët a bojnë pa drejta. Duke që ashtu. E merë veç, po e merë veç me vonez dikur, se futbol e o që asistoj. Zdi jam nive. Zdi pëse veç nive. Pa kum lutë 4-5 klube, edhe zdoj ku kena lutë, ku nam ka bojnë e pa drejtësi që kena menuna si në rastin e këtinve, kena thonë veç kundër neve pe bojnë që shto. Allah, gjyqtarët 10 milion me referue, se gjyqtarët e njërëzorë, gjyqtarët kemë shumë mirë. Po, gjyqtarët dhëtë mjallon me referue. Po, e s'ka, ka, Lerik, Lerik, am le një minut. Do shta janë, është diçka që... Po, dhe po gabimin... Po, dhe musë më bërtet farukin, pa përvuja. Lerik, mund me qenë pa përvuja. Po, më bërtet farukin, po. Po, përvuja se një referi mund me ndiku. Chelsea, Barcelona. Referim skandalos e ka planu vetë, ka thonë, kum ka buhe. Edhe? Me qëllim, po jo. Po, gabim, jetën, kam dërë. Tu të nas del me... Po, farok. Kërkësh. Unë të pjatë muzej kjetë referë, po, farok. Kam pranur e vera që kam bu gabim. Se kim referë, super e vera, kim të kësot. Edhe ajnë gjëmëni dje dullë fasët, kum gabu e të... Se që mu qivarën, vetë... Jemi në emision që gati një orë edhe folë me vish për referim. Dhe kjo është gabimi maj madhë. Se kështu flitë ta një avë në për klube. Kështu krijohet në hipoteza që ndaj këti klubit do të vjen një refer dhe kështu edhe lojtarët mësohën që kush na ra referi, kush na ra, se gjithë shkan varët për referit. Edhe unë ato e thash që këto du të mu largu, absolutisht nuk du të me të interesu referi. Mund du të me bo gabim, po gabimet jë njërësore, po ta jep ty një penal, ti thu penal, a i tjetër janë kohët, gjithë mu ka me qenë pala, tjetër që ka mua në kuj. Edhe kur s'kemi me qenë asnjë njërë. Po të na është mentaliteti kryu, kështu që... Të na është i kryu me mentaliteti që gjithmon shikohet edhe lejtarët, e kapin e shikojnë kush ka me ra refer, se kjo refer në kam me na dëmtu, imponimi prej jashtë. Pse është kryu një frymë t'il? Ose s'ka kulturë sportive. Do të mu kryu, panvarsisht ja dëmton as dëmton, do të me pas pa kujdes edhe këtu në qevimit, panvarsisht që kemi presidentin, e kemi nën kryetarin. Kur të folët, është njëri autoritativ, pak do të me pas, pak lot, apo pak etik, që nuk guxojmë bash, kështu drejt për drejt, panvarsisht edhe në qëfse e ka dëmtu, panvarsisht edhe në qëfse ka qenë një refer i cili e ka ndalu mos inkuadrimi në Super League. Ndodhin këto, këto është investimet e shumë ekipeve janë këto, po s'mundesh gjithçka më këshirë me lup, se edhe unë të garantoj, edhe Fushkësova ka ankesa, Këta si për mes dhe është vend parë. Ha? Si për mes dhe është vend parë. Shako për bëjt. Jo. Kur ti ka dhënë që s'mon është me një ekhopin. Gjithë mon, ato ekipet të cilat nuk janë rinë objektiva. Normal që kanë ankesa. Po kalojmë te grupi tjetër. Po, pra tani do të kalojmë te grupi A, të diskutojmë ku së pari do të flasim për futbollistin Robert Gjergjaj. Robert, ju keni qenë... Gjergjaj, më falë. Keni qenë në vendin e dytë në këtë grup me 3 pikë larg vendit të parë. A ka mundësi që Liria të promovohet në Superligë si e para në këtë grup? Po, na i kemi gjasa shumë qarta që mujna më futë Superligë. Jënë edhe 3 ndeshe, i kemi kundështartë të dy ekipet e kemi kundërshtarë të fort, shpresojmë një gabim të Feronikelit me bënë një gabim, sepse në duelet ndërsjeta jemi më të mirë se ata. Me kë përballeni në këto 3 ndeshjet e fundit? Ne. Po, ju. Ne përballemi me Rau Vecin, Ilindjen edhe Drenasin. Okej. Okej. Faruk, se ke po grupin A, pak tashmë për dallim nga grupi B, ku Fushkësovës i nëvit vetëm një pikë në inkuadrimin në Superligë. Në fol pak epse nuk um takon mu se njerës që kanë vendus këtë format goral, normal që kanë diskutu edhe janë matë vedishume edhe ndoshta duhet me i mu pajtu me ato që kanë vendus, por unë e qdoherë mu i me shprej mendimin tem edhe ato unë që ka menoj. Por zdo të të që është ashtu. Po. Unë mendoj që është në fillim u bu formati i Ligës Skori ka bush. Unë menoj. Është do në një grupa nej, grupi tjetër kënej, edhe pakten nuk është desh të ndohen, nëse veç ndohen, nuk është desh të ndohen këto dy grupe. Amarës është asojna, së është vendohës kja dina ta mirë, por unë mendej që është format i gabush. E dyta... Së për të ishim konë në këtë grupin, liri janë këtë grupin, kërëm ta, s'këshin diskutum ta për problemet të referave. Bjen dhe një ekip. Mendoj që këshim bush të ulpionë? Po, këshim dollë të parë, së është grupi shumë maj letë, grupi knese, grupi ku e mina. E dyta, bjen dhe një ekip. Vëjsnime në mjë. Ose me Feronikë. Ose, qështu kom qef, ose.
Gjosa të më shumë e liri. Êshtë problemi për Superligës bjën 2, për Superligës bjën 2, edhe një lumë barash. Po. Pse mos me pon për Ligës por me Roka 1, 2, i parafunit kje dhe i parafunit në atë grupën tjetër me lujtë me Zvete dhe me lujtë me tretën Ligës 2. Pse mos me kon kriteri njëllë. Kushe ka vendos këtë... Skolide kushe ka vendos? A luni Superligës, a bjen për Superligës 2. A luni një mbarash. Po. Mund me i, ju japet mundësi, mund me i 3 Ligës por. Pse mos mu jap 3 mundësi me i dhe Ligës 2. Unë menoj 3 ekipet, po, Ligë 2, që jem qëtasht, konkurent. Me i... Edhe na Kjeku, edhe Shkendia, Dinamo, të tri atë janë ma të organizume se shumë klubet Liga Pora që janë tash për tash. Atëherë nëse është kriteri njëjtë, du të me kun kriteri për gjitha njëjtë. Merot porat, merot funit, edhe dytë para funit me lujt me Zveti, edhe i treti me lujt me që ata që shpo lujnë Ligës por me Superligës. A nuk është? Nuk është kriteri njëjtë, nuk është ashtu. Domthonë vjen veç ka një për Ligës. Plus ma mirë u konë Liga 2 të më donë 2 grupe, Liga por më konë veç një grup. Liga, unë menaj që urgent menimi jam është që Liga por të më bunë një grup. Kurse Liga 2 të Liga 3 është më donë grupe. Liga Portu me qenë si Superliga. A me 2 ekipa, me 14 ekipa, është ka qenë? Ka qenë edhe maharet, po ka shumë ekipe cilat hiq këtë vit, për shambull Superliga në cilat është duke mbajt. Kemi po vitin e kalum, a kur ka qenë Ferronikeli, shumë ekipe në fund të kampionatit ju ndërzu. Edhe kështu ka ndodhë edhe në ligën e parë. Kemi po shumë ekipe cilat, ndoshta 5-6-0 pa u kry kampionati, jënë largu, s'kam pas se mjetet... Nuk ka për menimin tem logik me lujtë Ferenikli me Drenasin, qatë në shpet 3 herë me Zveti. Me lujtë Istogu, me Onixin 3 herë me Zveti. Me lujtë Rilindja, me Istogu me Zveti. Me kështë ashtore dhe këtar... Po dhe kënirë, më bëdhe, po dhe kënirë atë më dhëtë. Ndamja e grupe, unë menimi e më është, ndamja e grupe është gabin. Valoj... është gabin. Atëherë Liga e parë duhet me qenë, Liga e parë vishë me 10 ekipe, në qëfë se dënë kvalitet. Liga e dytë do të gjenë pa grupe, me një grupe, një ligë, një ligë, 10, edhe që ato të cilat janë, janë kvalitet, edhe që ato të cilat, për shembull se Liga e parë me 20 ekipe, sa janë, 2 grupet, sa janë, parafisht, 20 grupe. Grupi B është shumë maj mirë se grupi O. Jo, i vëqë sa ekipe janë të dy grupet. Grupi O, grupi B është maj mirë se grupi O? Po normal. Jo më gabim je. Pse më mund të bëj këtë? Pse bëhet ju na bëhet me ekipin për vendin fort. Kjo është pikë me këtë cilën me kanë ekip. Po jo, Liga po jo, Liga është me çan vish me 10 ekipe. Po jo, më shpoj. Liga është ama ju më duhet. Po jo, po se Liga është të dy funë, mund të mudo në dy grupe. Flamurtore ndryshe qyrti tash funin. Na vitin e kaluar para dy vjetë bëkon Maneshëva, 39, Vushtria, ka gjithë konkretorin. Vazhdimi u fort, vazhdimi u koni fort, Rovec u koni fort, anë janë të fort. Shumë gabim je. Ati grupi i Rera është mirë se që të dy ekipet do të bëjnë zonën e Bagdita për një një po, jonë garë, jonë garë, edhe është, anena ka qenë një grupë pak ma i qetë, sikur më letë e kam pranu garën për titull të Lirisë edhe të Ferronikelit, edhe pse Ferronikeli ka bo disa hapa falsë dhe këto e ka shfrytzu, sidomos në stinorin e dytë, jashtë zakonisht mirë Liria, e keqe e të keqës është krahas Liris, e cila u mendoj se i çdosht me qenë në Superligë, është që Vllaznimi del në ligën e dytë, ato të cilën ka ka bu më çet tani, apo Vllaznimi çu sezonin e parë në fillim të emisionit Luriku. Po kjo është më vesh kur ka luajtur një ekip me traditë se as janë vrejt. Atëherë është lojë të tjera. Është për analizë, për ndryshe është luftë e hapun dhe unë mendoj se cila ka qëndrueshmërinë dhe pak gabime bën ajo mund të dal në Superligë, po tjetra është e mira se prapë pavarësisht se cilat mbetet në pozitën e dytë, janë mundësitë që një Liri apo edhe një Ulpian, e cila ka provu Superligën, ka eksperiencën, ka përvojën, që mund të garojnë me kushtimisht ekipën e tretë e cilat do të shkonë në barazh për Superligës. Po, okay. Është grup më i qetë. Ka qenë grup më i qetë për shkak se grupi B, ku është Fush Kosova, Ulpiana, Vushtria, Flamurtari kanë qenë hiç, mendoj se më pak ka qenë Fush Kosova e precizume që do të jetë kandidat potencial, për shkak se ndoshta Flamurtari ka qenë më shumë Superligë, Vushtria ka qenë më shumë Superligë, Ulpiana kone fundit i bën investimet edhe pse me shumë probleme në fillim në fund edhe në fillim të kampionatit, po më ardhin e jetonin që duhet me komplimentu, ka bë punë të mirë.
Dhe kjo punë e mirë, ndoshta duhet me qenë motiv që pavarësisht se çaj ka ndodhur gjatë kësaj rrugës, do të më gjet fort që prap do të më qëndru. Dhe ndoshta vitin e dytë do ta ketë edhe maletin kuadrimin. Kjo është unë shiksha mendu. Përndryshe thash Fush Kosova pe planit 2-3 ka ardhur këtu dhe u mendoj se është në me plot merit. Po më se një hezë pa humbje, si e bëndi për planit? Jo, jemi të folë se... Në fillim të kampionatit, se gjithmonë është në përportale, këto jenë përforcimet, këto jenë, do më thonë, ka ndalë ma shumë vushtria, ka ndalë ma shumë... Kësua dhe së konë prezent shumë avdinë, media dhe... Kjo politike mrenshme që nasi kemi pasë këto. Nasi kemi pasë... Në rast tashmë 90% Fush Kosova është pjesë e Superligës, vetëm një pikë në vitet. Ju do të luani në play-off. Se në skuadrë dhe dëshërani, e Lirin apo Feronikilin të mërbollën? Lirin. E së ndeshe? E o tri. Cëla është arsyeja që dëshërani Lirin? Po, Feroniklit, ja kum po dy loj. Po. Mëna që edhe Feroniklit është një skuadrë e mirë. Po. Edhe Lirin e kum po e veç, shtu... Se paske pas një loj, Lirin, se s'ke që thonë valoj. E kum po e... Se paske pas një, po të garantoj me je qasme se paske po. Jo, po, kërë punë vorra për lojës tonë, unë e di që na i matë mirë. Edhe, po, po, vështë kisha preferu me po një lojën një rizë atërë. Po, mirë e kiti se në vend porin a konë, po që leta në jetë. Po, fojo të ti. Se, po, po qëre, po. Apet, në atë porti shumë konë, po letrat. Po, po, letrat, po, fojo se, të ti. Normal, gabimi është jo, në jo është, në jo në ka kushtu. Fushkosovës, halal i goftë, i ka përcijë. Po, ato Viva Freshit, ose me qënë Libjana ose me qënë Dekatë. Pse? Po, adin si reklamë që është atë Viva Fresh. Si ta e një si për Liga, li për Liga në porë, po t'ja jetë me Liga. Kjo e Faruk, kjo e Faruk. Që ta, kemi si dhërë, ose me qënë Liri, ose me qënë Faruk. Këta se kanë Viva Fresh. Viç Fushkosova. Ja, di, i shkojnë dy korriko. I shkojnë Ramisa Diko. Unë e veç për t'ka dhe që ke puna me Lirin. Halo, shumë të fortë. Mosu habet. Pa ju nën çmujuë, me çdo respekt se pasone apo kupton? Unë se kupton. Vetëm ka dhënë Liria ka super ligë. Për ta ju për ta se për ligë. Unë se kupton Lirin. Na e kena synimet me direkt super ligë. Edhe pse kanë Gjosa Hali muzik, ta kanë 3 pika. Shpresat e kena me një super ligë edhe Gjosa Gjerman. Po me bëmë ndonjë me ligën për ligën e parë, vetëm një mendim për Fernikelin, se është këtë skuadër ti në krasi me Lirin dhe si pas teje, zoti Sufi, cila për tyre me ndoni që do të gëtë. Unë e po flasë në gjithë respektin për të dy ekipet. Ferenikli, më nuk kemë qka flasën për historit Ferenikllit. Ferenikli ka qenë, është ka qenë kampion, edhe Liria një të ngurë, po unë mënej, nëse i nalë me analizojmë me cilësi, unë mënej që Liria është ma naltë se Ferenikli me cilësi. Pse, në cilësi të rritorve, apo? Me ato që ka kompohë, si dhe mos fazën e dytë kampionatit, Liria ka të regu shumë futbol ma cilësor. Ndo është me pak fatë, sot s'kishorë me diskutu heqë se ato t'i Ferenikli, apo t'a Liria. Po t'kish pas pak fatë Liria në ndiso ndeshë, mënej që Liria ka lujtë futbol, për menimin të hamë, futbol ma të mirë dhe ma të bukë. Edhe mënej që e ko ekipin ma cilësorë. Me gjithë respektin për Ferenikli, se nuk është rasisht edhe Ferenikli, dhe moni ka fitu në ndeshët, është në fazën e mirë, është shumë ofër me më inkuadru në Superligë. Edhe Ferenikli, edhe Liria, urej që dyja t'hinë, sepse unë kam qëtë dyja t'isha, por qëta që dojë që t'hinë e parë, ose e parë, unë mënej që gëzojnë respekt dhe duhet mu respektuaja që ka kam bënë këtë kampionat. Oke, Bekim? Po, mëndoj se në stinorin e dytë, Liria ka qenë ekip që më bindëse dhe po, gabimet e cilat i ka bo stinorin e parë ka qenë pak më fështirë të riparon, dhe këta nuk e ka shfrytzu në stinorin e dytë Fernikeli dhe e ka lëshu pik gjatë rrugës. Po, mendej se aty këtu jënë ekipet, ndoshta kvalitet ato edhe lojra më të mira, kvalitet jo, po lojra më të mira ndoshta në stinorin e dytë ka të reguliria, po eksperiencë ka edhe Fernikeli. Tash, pavarësisht se cila ekip do të futët në Superligë, më mendoj se e meritojnë, po e ke që është që të dy ekipet nuk ishtë dasht me qenë në ligën e parë, ishtë dasht me qenë në Superligë në këtë moment, po hiqë problemeve të cilat i kanë pasë dhe ndoshta, këto i kanë dhonë mësim, kras kërkesës për të futër në Superligë, është edhe një mësim që mbjetesën në Superligë, apo politikën e klubit, apo planifikimet të cilat i kanë pasë, mështë i bojnë njëjtë,
po ti mendojmë pak ma gjatë. Se tjetri problem është që këto ekipet të cilat po futën thash në Super League, prej ligës parë, pe kam vështirë qëndrimin në Super League. Për shkak se euforia pika plën, kërkesat e mdhaja dhe Super League është diçka pak ma tjetër. Ekipet të cilat është vështirë të munden. Kështu që mendoj se ndoshta do të jetë një mobilizim më i mirë dhe një qëndrueshmëri financiare më e mirë e këtyn ekipeve për qëndrim më gjatë. Përndryshe këto dy ekipe mendoj se pavarësisht se cila futet e meriton. Ndesha anëja Ferenikli komë vendos atë të Ferenikli a Liria në Super League. O anëja? A në Ferenikli është ndesha fundit prezente. Eventualisht nëse anëja e mund Ferenik në atëre po anëja ka shpollë që ka me lujt me junior. Po anëja ka shpollë që ka me lujt me junior. Ja, me futbolista 3. Po mrena notës ndrojnë se anë të tu. Farok e qa po atë e tri gjira. Me Dinamo dhe ka lujt në fundit. A kuj qa është dorë? Edhe kjo është ngarë, edhe kjo është ngarë për të gjitur në ligën e parë. Gjitur në fundit. Para fundit. Une po, na jena... Mune menej që i kam dy kundërshtar shumë të fort. Kanë qenë konkurent, edhe Shkëndija, ko ekip shumë të fort, edhe Dinamo. Nëse folim ka ona sportive, momentalisht mendoj që Shkëndija, qenë se une kam qef me i Kjeku edhe për ata punoj, po realisht me folim njërë sportive, Shkëndija mu më ka mujtë dyherë, Dinamo në ka mujtë këtu edhe ka lujtë Boras, atëherë ndoshta me folim ka ona sportive, Shkëndija meriton mas shumë ti me i. Po të në varë të ishte pas në ndeshe, kjo është realiteti. Po e sot ndeshe janë deri në fund? Por nuk do të që kum hupune, sepse kampion edhe në ligë qëti në ekipet e vëgla. Që që Shkëndija ka nges me ekipet e vëgla, për atë arsujë na jem në vend por, i jena dhe 5 gjiro, nëse gjitha fituen për i kundeshtore, ne jenë dhe në mbetet në gjirën e para funit me shku me lujt me kundeshtorin direkt Dinamon, tila na shërben edhe barazimi. Unë menoj që kem ekip edhe kem cilësi që ke ku me qenë vitin arshëm në ligën e po. Okej, le shpresojmë për një sukses të tilë, më falni. Po e mbyllim me një reagim tjetër këtë ligën e parë dhe ndarën e drejtësisë, është Avni Hajgjiu, kryetari i klubit futbollistik Trepça, i cili më shkruan dhe thosë se Trepça, klubi që a ju dhejqë, 8 vite është anku, edhe me emra dhe me dëshmi ndaj gjyqtarve, mirë po regullisht dhe me thoni ka ndërguar në Federatë e Futbollit të Kosovës të dëshmi dhe ankesa, mirë po nuk ka pasur asnjë dënim në drejtim të gjyqtarve si pas Hajgjiut në ankesa që a i ka bërë për ndeshë që... Ma keq se unë pas ka shumë, dhe të vjetë ku... Pa të shumë probleme. Gabimet e referve, nuk i vendosim na. Po. I vendosim ta që ju në morë me referim. Po. Ata e vlerësojnë. Po, vetëm është reagim dhe ne jemi të detyruar që ti. Nuk vetëm maj, edhe na e në ankuz, disa herë, po tash. Po. Këtë koshon që e merë vendimin për ata. Nuk jena na. Pa dushem, pa dushem. Se të dhe me na vetë në këtë imen. Kjo përgjistore e shqipë. Kontrejt, kryetore Trepçet, edhe qashtu është. Se të cilë e kena ankesa. Po nuk mundja na me vendosë si na ekspert referimit na, që me thonë orë të sësështë. O, Robert, me na ingun e eva ankesat, na jesu në pa referë, vlo. Ko kush na referën gjiren tjetër. Jo, loj pashë, ashtu. Ndërsa ta një të kajojmë që Super Liga e Kosovës, aty ku këtë fundjavë janë zhvilluar gjiroja e 31, dhe rezultatet e ndeshjes së gjiros e 31 në Super Ligë të Kosovës janë këto. Drita dhe Ferizaj 3-0, Drenica dhe Malisheva 1-2, Balkani Dugagjini 1-1, Trepça 89 dhe Gjiljani 0-0, si dhe Prishtina me Lapin 0-0. Okej, tabeles tashmë në krye është rikthyer Drita me trajnerin Eri Grek me 63 pik, Balkani ka 62, Gjiljani 47, Prishtina 42, Dugazhini dhe Lapin në pozitën e 56 me pik të barabarta me 41 pik, pas tyre vije Malisheva me 36 pik, Trepça 89, 34, Feriza i mbetët në pozitinën me 31 pik dhe e fundit, edhe pas humbjes ndaj Malisheves, mbetët Drenica e cila dita ditës po i shuan gjasat për të mbetur në editën e futbolit kosovar dhe kjo do tjetë në rrasë së ndodhë, hera parë që klubin nga Skënderaj bie në ligën e parë. Pra, është klubi vetëm me Prishtinën, me stadion që nuk karën asniherë në ligën e parë dhe kjo do tjetë edhe një dëm tjetër për pos vlaznimit që po bije në ligën e gjithë. Gjithë shka është një raport. Nuk e di pëse po kesh, Faruk.
Ndërsa Drita pra mori një fitore të rëndësishme ndaj Ferizajit dhe mori leadershipin në tabel, Bekim, si e pat ju paraqitjen e Dritës në urdhrat e trajnerit të ri? Atë pëlqyë trajneri i ri, David, një pyetje. Mu më pëlqy, mu ka se më pëlqy, diçka tjetër ves. Jo, ty tash më se kthe në atë kontekstin më pëlqy. Po, ti dësh me ditë më po pyetjen. Po, a, e dësh më po pyetjen, a? Po, dhe, apo të pëlqyë trajneri i ri. A dhim të lajsan kjo pyetja? I, ta pse kthe në tash, pse ka më më dhim. Ju ty e ktheve, edhe ne ktheva, ty e ktheve. Po, jo, vele. A është një kështët? Qysh? A është një kështët që ktheve? Jo, atë pëtë pëlqen, unë asë që e njof. Paraqitja e parë, trajnerit të ri. Që mu po asistën kënë gjerë. Po është herët me dhe unë i vlerësim. Së është fundi kampionatit. Në sa mundet... Ke ledzu për të, ke marrë një uri për të. Sa ke ledzu ti, ti dësh me shpalos ato, se çfarë CV e ka. A për ndryshe e kemi... Ke pas një avë ditë, një avë ditë ku për me ledzu. Okej, tash, sa një avë ditë kemi pas ku, dhe sa mundet për një avë ditë, një trenerit cili vjen në fund të kampionatit mi ndryshu gjanat. Është e fështirë. Për ndryshe, tash mbetet me pa në vazhdim se që cili do tjetë strategjia apo edhe planifikimi. Apo, unë e mendoj që e fështirë edhe kush do tjetër që i shkon tash në 5 gjirot e fundit është e fështirë dhe nuk gudzon shumë të ndryshosh. Se nuk e ko, se vetëm se ndeshjet ikin. Ndërsa në këtë rast, kur jeti për titull të kampionit, është edhe ma e fështirë. Po, Drita mur 3 pikë, tri pikë të cilat nga një herë, kemi thonë edhe ma herët, këto ekipe të cilat kanë objektivat për çka luftojnë, nuk është shumë që duhet me dhonë në shkelqen, po duhet me marë pika që nuk mund të arrish edhe lojnë e mirë dhe rezultatin, po dalja e portierit sikur i letësoj gjërat. Edhe pse, në që fse e marëmi, edhe analizomi ndeshin, janë ato minutat e fundit të cilët Drita i shfrytëzoi, fal eksperiencës, fal një lojtarit më shumë, po ndoshta ish dashtë edhe më herët të mbaron lojën, për shkak se në minutat e fundit nuk i dihet. Edhe pavarësisht që ka pas një kundërshtar të vështirë, Ferizoi i cili edhe ka ditë tjetër ndoshta kundërshtari më i vështirë se për shkak se i ka bë probleme. Po, sa i përket ndeshjes nuk po shumë ndryshime, ato që po ta them. Nuk po që është ndaj ndryshim në mënyrën e lojës. Është një dritë e cila jemi mësuar ta shohim. A mendon se kjo ka qenë siç e thatë më herët për shkak kohës që s'kam pas mundësi me bëna ndryshim? Absolutisht nuk ka kohë, nuk ka kohë dhe s'ka mundësi për shembull me 5 seanca servitore ti të ndryshosh gjanat. Edhe pse ndoshta ky trajneri ka deklaruar që 10 javët e fundit i ka përcjell ndeshjet e Dritës, ndoshta ka informacione më të mira dhe kjo. Se vetëm që i ka përcjell, ka pasur kontakt edhe më herët. Jo, unë po bazona në deklaratë. Ato që ka thënë. Po, ja, gjithmonë bazona në çka çka ndëgjoj, jo në çka. Po, po më pëlqen. Ëh? Po më pëlqen. Veç çon çat mënyrën që shkruan edhe ti. Po, po diçka. Kreça ka shumë ndryshues, më jam ndryshuar frizurën lojtore për të ndër 3-4 ditë. Po është interesant, se çatën të shkruan. Po nisim duke folur para për paraqitjen e lojës. Shqipin e fosh edhe i ku fol për tjerë që buni gabimin ose që fitojnë ndeshën. Për ndryshe ndryshim. Po çka më bëu atë interesant në Faruk, më fitu ndeshën. Ai më i më lus orë. Unë as që pres me pos ndryshim këto gjëra. Unë pres lojtorët e Dritës. Unë pres lojtorët e Dritës me përvojën që kanë ligë, ata kanë mi kryer vetë këtë ndeshje. Se për që pritë ndryshim diçka pja ti trenerit, unë as pak s'pres. U s'posh as ndryshim as këtë deshe, përveç e posh se figurë i treneri ri që ka orë. Edhe që afrim sa ju nuk e uheste. Për ndryshe, deri të gulli por, as që ka bo Drita diçka ma shumë. Ok, këtë gulli por, a ka qenë i pa regullë pasi që kërë testu a shumë? Për me njëmë të është i pa regullë, është ofsajt. Është ofsajt, si pas me qenë gabim. Kua? Goli parë tek Drita Ferizaj. Okej, okay, nga një mendim të shkurtër edhe për ndeshjet tjera, pasi që jemi shumë vonë kemi mbetur kogja shumë te liga parë. Tash, ndeshjet tjera nëse analizojmë na për pjesën e hapës, kemi që analizojmë domthonë Drita Ballkani një pikë, herë një javë prej na, një javë kjo, ndoshta barazimi i Ballkanit i ka shfrytzuar se Drita më së miri. Sa i përket dalës në Evropë, si vani 3, domthonë të 3 ekipet kanë luajtur, nuk e kanë shfrytzuar gabimin e njëra tjetrës. Gjiloni ka luajtur Boras, Llopi me Prishtinën kanë luajtur mes vetes së Boras. E ku kam qenë prezant vetëm në këtë stadion, e më shumë kisha dëshmë mos me qenë ndeshje prezant. Pse? Sepse kanë herë kur shkon me po diçka nuk sheh, atëherë rituosh dhe nuk shkon ku të gjatë me po futboll mo, se veç futboll s'kam pasur në stadionin e Prishtinës. Veç futboll s'ka pas.
Rite mai dëpt, loj mai dëpt. Ka vjetë e vjetë që s'kumpo unë e sot Prishtinë. Foj, të dy ekipet pa asni vizion të lojës, pa asni dëshirë përfitore, pa asni angazhim, thjesht kanë lujt se dy. Ndoshta kanë qenë ndë njerë dhe të shumë i njështë dhe thunë, a është loj mitësor, a loj kampionale. Qështu kanë gjohë sot të këndeshë. Sikur mus me qenë të dy ekipet interesume për me dollë në Evropë. Qashtu të pak të në pijashtë është duke. Po. Dhe mund, që e këmi posët ndeshe. Kurse menoj si këtë ndeshe të fundit Malisheva për eksistencë, Malisheva ka bo... Në fitore të jetë vlashme. Malisheva ka bo dy fitore jashtë zakonisht mojë. Dhe mund, dy fitore jashtë, ka fitun Ferizaj edhe ka fitun Ndremic. Po. E ku menoj që me të gjash pika, tash është pak ma relaksume. Se tash e për të kërëtin direkt të repshën të dhe të nëmë. Edhe tash këtë tri gjiro ka më vendus kush ka mero direkt. Për arsysë se Trepqa i shkon... Se besoj Malisheva që e rëzikon. I shkon Ferizojt. Në mund Ferizojt për Trepqa direkt konkurent, shkon e ka orarin disi pak më atletë se... Hiq ndeshën Malisheva të cilin e humbi kundër Gjilanit, dhe në mendoj se Malisheva ka tregu edhe lojrat mira, edhe përvoj, edhe jashtë ka qenë ekipa ndoshta mësë shumë të që ka marë. Si mos prej këtyre ekipeve. A duka ideali ka kopë 6 pika shumë të vleshme. Gabimi është që Ferizoj 2-3 ndeshjet e fundit nuk është ai Ferizoj cili ka në fillim dhe kjo i kushton. Edhe këtu është Ferizoj ka penalizuar cila... tash dy portiera, po. Dy portiera në por dhe dy domoni kot penalizuar. Po tash dheje, po kur portiera do pa kriza më e keq që është kur të vjen në fund të kampionatit. Edhe nëse Ferizoj ne ka kop momentet më kryesore, kriza atëherë është kjo vështirë. Për shkak se dy ndeshje më zgabofsh edhe kënd ndeshje edhe një ndeshje më herët portieri ka marr karton të kusht tash. Portieri se është një portier kualitativ sa kum pas, e kum pas në disa ndeshje ka qenë ndoshta aktieri kryesor, edhe i zgjidhën edhe lojtari javës për kontributin edhe çka ka dhënë. Po këto ekipe të cilat kanë qëndrueshmëri dhe bojnë më pak gabime, po në këtë rast unë shoh Malisheva. Lufta është mes Trepqës edhe Ferizojit për ramjet direkte. Te Malisheva, ta theksojmë, prova e ka boni punë shumë të mirë, e Malishevën. Malishevën e kum përcjell 2-3 loj, do me thonë, te sa e ka morë profa, kondryshim Malisheva shumë, edhe respekt për provën e ka boni punë të madhë shumë. Kena thonë në Faruki edhe në misionin e kalu, po sësë që përmen në namin. Ha? Ok, mirë shumë. Edha mendimin e vetë, zoti Goshi. Yeah. Gjeraj, për ty, kë e shë si më të rezikuar dhe kë e shë si të favorshme për dushpollër kampion? Drita, Balkani? Unë e menej që ndeshe tash që, jo këtash, po mdoket pas dy gjirove ka Drita, Balkani. E ndeshe vendosë shumë për titull, për një nuancë është Dritën kampion këtë vitë, sepse në ka individ shumë të mirë në ekip. Balkani ka pas non-stop luhatje formës. Një loje ka fitu 7-1, 7-2, loje tjetër ka barazu. Sa menova që Balkoni ju rikthy formës edhe nuk kam kiksu, sot për pak vetëm i shpëtoi humbjes. Për një nuancë shoh Dritën më përpara për titull. Drita ka orarin më të mirë. Dritën e ka orarin më të mirë dhe lutim vendas me Balkonin. Me Llapin, po. Me Llapin cilën e ka, u mendoj se ndeshja është kryesore për shkak se të gjitha ndeshja, ë? Drita në Llap, pastaj ka Gjilanin e ka Balkonin. Gjilani është derbi lokal asnjëherë. Po, vetëm prapse prap është është vendas. Po, direkt me lund vendas në Balkonin lund. Ë? Lund me Balkonin vendas. Ndoqë Drita. Lund me Balkonin, lund me Gjilanin, po me Llapin në mendesë është ndeshje kryesore. Nëse Drita aty merr pik ose merr pik atëherë do të jetë. Nëse Drita në Llap, atëherë prap kam qenë favorit Balkoni aty ndeshjen e Rozës. Se shënë kaq të rëndësi, kaq të vendimtare ndeshjen Drita Llapi. Si ka gjitha ndeshje tjera dhe ndeshjen e fundit e ka me Drenicën. Domethënë jemi të bazu pak në orar. Po. Se tash është amanet. Ballkanin me prit vendas apo me lut në Suari. Po, nëse fiton Llapi dhe pret Ballkanin me një pikë diferencë, atëherë të vjen një plus kundër ta mesë up Llap. Po, po plus edhe edhe lojë të ndërsjellta, Drita i ka më mirë se sa Ballkani, kështu që me një barazim, po kur i shohim ekipet se çfarë kvaliteti kanë dhe çfarë lufte kanë bërë prej fillimit, se vetëm këto dy ekipe kanë qenë në garë për titull, atëherë në mendoj se deri në ndeshjen e parafundit, hiç ndeshjen e fundit, pa. Do të jetë e ngushtë lufta për titull. Okej.
se përket Dugazhinit Lerita. Po, pra në anën tjetër ka qenë edhe loja me Ballkanin dhe Dugazhinin që ka përfunduar me rezultat të barabartë. Sa janë gjasat që Dugazhini të siguroj daljen në Evropë pas këti rezultate? Unë mendoj që e vështirë është. Venin e tretë mendoj që Gjiloni e ka është më favorizuar se përket venit tretë, edhe pse ka gjasa ende edhe Prishtina, edhe Llopi edhe Dugazhini, por mendoj që Gjiloni nuk do t'i lej rastit edhe do t'a siguroj venin e tretë mënyrë që në kupë shkoj më relaksum, edhe nëse kur shkon ekipe relaksum dhe edhe në kupë do të jetë më e lehtë për Gjiloni. Nuk mendoj që Gjiloni ka mëlshu këtë përparësi që e ka, edhe këtë mundësi që e ka që përmes venit tretë paktën t'a siguron më herët dalin e. Okej, okay, kujtim, sa për cilë një Superligën dhe këshini që skuadrat që mund të bije nga Superliga dhe ju t'ja zini vendin në Superligë? Superligën e po e për cilëm, kjo farë Drenica po më do këtë që është dhe e kapitullu me... 90% besej që po. Për mëra tjetra unë e shohë Malishevën si më të rrezikshme për mëra. Po. Ta është qysh ndodhë dhe në fund nuk e di. Për me fitu kampionatin besej shumë që e fitan Balkoni, nështëta që e ka një farë eksperiencë pak ma shumë. Po. Okej, nëse s'keni diçka tjetër për me nështu, këtu i vje fundi edhe emisionit, Gjeraj, faleminderit shumë që ishte sonte me ne. Kujtim, faleminderit, ishte kënaqësi. Faruk, faleminderit shumë, ishte kënaqësi. Vekim, faleminderit dhe Zotri Gashi, faleminderit që ishte. Pra të nderuar shikues, diskutuam për ligën e parë, që na mori më shumë kohë dhe më pak i mbetëm bërç shikuesve për Superligën, mirë po do të diskutojmë javën e ardhshme për zhvillime të tjera në futbollin kosovar. Kaq për sonte, ne do të qemi Lorita së bashku javën e ardhshme. Po pra deri në javën e ardhshme, mirë mbetshi dhe natën e mirë. Natën e mirë.